1 maj, i njohur si dita ndërkombëtare e punëtorëve, lindi nga lufta botërore e punëtorëve për të afirmuar të drejtat e tyre e për të përmirësuar kushtet e jetesës. Kjo datë lidhet ngushtë me protestën e punëtorëve të Chicagos në vitin 1886, e cila përfundoi me gjak. Por historia e ditës së punëtorëve fillon më herët se sa ai vit. 8 orë punë, 8 orë dëfrim dhe 8 orë gjumë ishte parulla e hedhur për herë të parë në Australi më 1855-ën, e pastaj e përqafuar nga krejt lëvizja sindikaliste botërore. U hap kështu rruga për protesta të përgjithshme dhe u kërkua një ditë, pikërisht 1 maj, në të cilën të gjithë punëtorët të ushtronin presion për të drejtat e tyre dhe jo të festonin, siç ka ndodhur në Shqipëri për dekada me radhë. Si është situata sot? Kushtet e punës dhe gjendja e punëtorëve sot në Shqipëri ndryshon në varësi të sektorit, por edhe kompanive. Më problematike sa i përket mungesës së kushteve të punës janë minierat, ku ende shënohen raste të humbjes së jetëve në galeritë e nëndeshme. Një tjetër sektor problematik është ai fason, ku kryesisht janë të punësuara gra. Një studim i Qendrës Aleanca Gjinore për Zhvillim evidentoi abuzime të shumta, si me mungesën e kushteve ku ushtrohej biznesi, ashtu edhe me pagesat apo trajtimin e punëtorëve në disa nga kompanitë e prodhimit të veshjeve dhe këpucëve në Shqipëri. Një sektor jo pak problematik është edhe ai i call center, ku të punësuar janë kryesisht të rinj, një industri e përhapur shumë vitet e fundit, por që vlerësohet nga një pjesë e ekspertëve se shkakton dëmtim të dëgjimit. Mbrëma të dashur miq, mirë se erdhët në Ekopolitikë. Sa herë që ne diskutojmë për punësimin, i gjithë debati dhe diskutimi fokusohet te krijimi i vendeve të punës. A ka punë apo jo? E në fakt me të drejtë, sepse papunësia mbetet një problem ende për Shqipërinë, por ka edhe një anë tjetër të punësimit, për cilën flitet pak dhe ku ne do të fokusohemi sot në Ekopolitikë, edhe për faktin se për pak ditë është edhe 1 maj, dita e punëtorëve. Bëhet fjalë për punën e denjë, thon ndryshe kushtet e punës, sa orë punojnë shqiptarët. Pagat, pasi të dhënat si ato të institucioneve vendase së dhe Banka Botërore konstaton se shqiptarët kanë pagën më të ulët në rajon dhe më gjerë, dhe jo vetëm pagën minimalit përcaktuar me ligj, por edhe pagën mesatare. A janë punëtorë shqiptarët? A pranojnë çdo punë që u bëhet dhe a janë produktiv, pra e thënë ndryshe, a i meritojnë ato para për aq sa punojnë dhe efektivitet që kanë? Për gjitha këto çështje në flasim sot, unë kam sot në studio zonjën Elira Caushi, është drejtore e Shërbimit Kombëtar të Punësimit. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Pjesë e panelit është edhe Eneida Mjeshtri, përfaqësuese e Qendrës për të Drejtat në Punë. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Kam kënaqësi të kem mbrëmjen e sotme pjesë diskutimit Kosta Barjaba, ekspert për çështjet e punësimit, bashkëpunëtori Ekopolitikë. Mirë se erdhe, kënaqësi gjithmonë që të kam në studio. Pjesë e diskutimit do të jetë edhe Valbona Mezini, gazetare në TV Skan. Mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do të kem pjesë të diskutimit në mbrëmjen e sotme për të çështje të rëndësishme, edhe 2 të ftuar të tjerë në një studio paralele në televizionin Ora News. Është Kol Nikollaj, kryetari i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë. Mirë se erdhe, zoti Nikollaj. Do të kem gjithashtu pjesë të panelit edhe Florian Zekja, është përfaqësues i industrisë fason. Mirëmbrëma Flori, mirë se erdhe në Ekopolitikë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Zonja Mjeshtri, nisim së bashku, ju pa dyshim në aktivitetin tuaj të përditshëm monitoroni, le të themi, tregun e punës edhe kushtet e punës në Shqipëri. Si është situata? Unë e kisha vendosur pak një herë që varet shumë edhe nga kompanitë, varet shumë edhe nga sektori, por nëse ju do të jepni një vlerësim të përgjithshëm. Sigurisht që vlerësimi i përgjithshëm është i vështirë të bëhet në mënyrë të përgjithshme. Megjithatë, duhet të thënë që sektorët caktuar të ekonomisë shqiptare janë ata që edhe vuajnë problemet më të shumta me të drejtat e punës edhe me respektimin e tyre. Sigurisht nuk mundemi dot, janë sektorët më të rëndësishëm në fakt dhe më të rëndët e ekonomisë, siç është industria e minerave, gjithë përpunimit e nxjerrjes, industria minerare, industria e naftës, gjithashtu që ka probleme të caktuara. Të mos përjashtojmë industrinë fason, e cila ka 100.000 punonjës, ndër të cilët 95% janë gra, për të vazhduar pastaj industrinë e peshkut, industria e mishit, është gjithashtu një ndër pjesët e industrive që... Për të mbetur te industria fason, sepse dua të marr një mendim dhe ty edhe zotit Zekja, që kemi në studio paralele për të sjellë të le të themi të dy anët e medaljes. Cilat janë problemet që ju keni evidentuar në industrinë fason? Industria fason në fakt është një ndër industritë, po themi, punonësit e industrisë fason. Zoti Zekja do të më falin ndoshta që unë do ta më të skllavëruarit. Janë punonësit më të skllavëruarat.
Sigurisht që deri në një pjesë saktuar të kohës, aty nuk ka patur në studion paralele. Nuk ka patur as mundësi për tu antarësuar në sindikat, deri vonë ka qenë pothuajse e pamundur, duke qenë që pjesa më e madhe e tyre janë gra. Momentalisht një pjesë e tyre janë të antarësuar në sindikat. Është fjalë e madhe, Është e madhe, por në fakt është e tillë, duke filluar që me pagat, që këto gra marrin pagat edhe më minimale, po flasim realisht sa ato marrin edhe më pak se sa paga minimale e përcaktuar ligjërisht që është më pak se 240.000 lekë të vjetra në muaj. Sa 240.000 lekë të vjetra në muaj. Është bërë dhe një studim i madh edhe nga një partner i yni që është Alianca Gjinore për Zhvillim, e cila gjithashtu ka evidentuar të njëjtat probleme, për të mos folur pastaj për problemet e mëdha të sigurisë së shëndetit në punë. Atëherë, pyesim zotin Zekia, pastaj marrim me radhë. Florit, lutem, përfaqësuesja le të themi e shoqërisë civile po ngresh shqetësim lidhur për nuk e dini sa ju kanë arrin të dëgjoni në studio, do i lutesha regjisë që ta rregullonte këtë problem teknik. Lidhur me kushtet e punës në industrinë fason, nuk paguhen, thotë në industrinë fason asa është paga minimale me ligj 24.000 lekë. E vërtet? Jo, absolutisht nuk është e vërtet, sepse paga minimale është 220.000 lekë, po është absolutisht e pa vërtet që një punëtor që ka 3-4 vjetë të paguhet me paga minimale. Ka një handicap të madh, sepse shumë biznese, duke mos deklaruar pagën reale, atëherë në borderon që shkon tatimeve, ajo shkon 220.000 lekë. Por nuk ka absolutisht një të vërtet, është një vërtet është komplet ndryshe. Për edhe një fakt tjetër, sepse ne çdo 6 muaj kontrollohemi nga Inspektorati i Punës. Ne çdo 6 muaj kontrollohemi nga auditet klientëve tanë të huaj, të cilët çdo 6 muaj bëjnë një audit të përgjithshëm që nga pagat e punëtorëve, që nga Kjo është për të gjitha kompanitë, Flori? Urdhë? Kjo është për të gjitha kompanitë? Nuk gjej. Kjo është për të gjitha kompanitë? Po, shumica e pjesa e dërmuese e kompanive patjetër. Sa shkojnë paga? Ti the që nuk është sa nuk janë sa paga minimale. Sa shkojnë mesatarisht? Pagat mesatare të nërmarive shkojnë nga 27.000 deri në 30.000 lekë paga mesatare kanë fjalën. Paga mesatare. Okej. Atëherë, zonja Mjeshtri? Lidhur me do me thonë gjithë e dinë ata që paga shumë njohin tregun e punës në Shqipëri, që një ndër problemet kryesore është informaliteti i pagës. Do me thonë që ende është një problem që duhet adresuar me politika, me mekanizma kontrollues, dhe kjo praktikisht është një që nuk ndodh vetëm në industrinë fason, informaliteti i pagës ndodh pothuajse në të gjitha, pra është bërë një lloj mekanizmi i punëdhënësit për të rregulluar dhe për të ruajtur fitimin. Ajo që do thoja unë është një gjë shumë e rëndësishme, sepse sot në Këshillin Kombëtar të Punës, vetë drejtori i Inspektoratit Shtetëror të Punës ka deklaruar që trupa inspektuese ka 98 inspektor që bëjnë afërsisht 5%, mbulojnë 5% të aktivitetit ekonomik me inspektime. Pra, ajo 6 mujori që thotë është praktikisht e pamundur, po Inspektorati i Punës nga burime zyrtare dhe të besuara thotë që një herë në 10 vjet i takon një kompanie për tu inspektuar. Andaj le të jemi pak real, një herë në 10 vjet, dhe nëse unë gënjej, gjithë se cili ka të drejtën që ky është një burim që unë e kam marrë në mënyrë zyrtare dhe është kështu si unë po e them. Flori, nuk e din nëse ke një reagim apo të kaloj tek panelistë të tjerë, po? Po, unë desha ta sqaroj zonjën që kjo që thash për inspektimet dhe audite jashtme është aq e vërtetë sepse për një specifik, se biznesi fason është biznesi më lehtësisht i kontrollueshëm, si për pozicionin, ku ndodhen të gjithë ndodhen në një njëjtën sallë dhe kontrollohen shumë lehtësisht, dhe për të plotësuar planin, themi, inspektorët e kanë shumë të shpejt kontrollin e fasonit. Plus që kjo është e dokumentuar në kontrollet e Inspektoratit të Punës, mund shifi që pjesa më e madhe janë fason. Për 100.000 motive. Okej, Valbona, po? Aurora, në fakt, ne po ngrëm problemin e të punësuarve në sektor të ndryshëm dhe nuk është vetëm fasoneria. Jo, përderisa morëm fasonën se kishte një studim konkret. Që punëson shumë, në fakt, realisht, dhe kryesisht punëson shtesa vulnerabël, siç janë gratë, siç janë të rejat, të rinj, të reja, grup moshat e reja, por ne do të theksojmë faktin që sipas Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal, rreth 57% e
totalit të punësuarve në sektor të ndryshëm të ekonomisë shqiptare, në tregun e punësimit, janë të pa deklaruar, pra janë informal, dhe ky është një raport statistik europiane. 57% e tregut të sektorve, ndërtim, nxjerrje mineralogjie, fasoneri, operojnë në informalitet të plot, pra nuk u deklarohet paga reale. Ky është një problem që prek gjithë ekonominë në marrjet e vogla të mesme shqiptare. Një rritje formalizimit në punësim, duke pasur parasysh faktin që nga shtatori 2015 nisi nisma, pavarësisht kësaj që ju po thoni, 57% është një shifër tejet e lartë për tregun e punësimit në Shqipëri, referuar nga të dhënat europiane. Për kë periudhë? Për 2017-ën. 57% treg informal. Okej, Kosta. Shko më duhet se disa herë stigmatizohet më shumë se sa duhet edhe gjendja në sektorin fason, edhe punësimi fason, edhe nivelli pagave tjera. Dhe që industria fason është një sektor vulnerabël i tregut të punës, është një sektor aktualisht që përballon një pjesë të mirë të forcës së punës, që ka sistemuar një pjesë të mirë të forcës së punës, që punon në kushte të vështira, që ka marzhe fitimi shumë të ulta se sa gjigantët e tjerë që janë në treg, dhe që përveç kësaj vuan edhe paragjykimet ndonjëherë edhe paragjykimet tona, që jo i paguajnë pagat, jo si paguajnë pagat. Faktikisht ka informalitet e lartë, dhe bie më shumë në sy informaliteti dhe pasojat e informalitetit nga që janë të punësuar kryesisht të gra, vajza, të paarsimuara, një pjesë të cilave janë dhe student. Kështu që, megjithatë mendoj që për nga kontributi që jep dhe për nga problematika që paraqet të tregun e punës, nuk mendoj se është industria fason pjesa më e errët në treg, sepse kemi sektor të tjerë të tregut, ku ka probleme informaliteti shumë të mëdha, ku ka probleme me të vërtet sklavërie. 57% tha Valbona i. Jo, mirë, 57% në disa sektor. Janë të dhënat statistikore që janë të besueshme, nuk janë institucione shqiptare që duan të mbulojnë diçka. Shko, nuk ka nevojë thotë as këshilli rajonal, as këshilli lokal, dihet informaliteti. Ajo që ka më shumë nevojë është që të ndërhyet në këtë treg, sepse kemi nuk është më e besueshme se thotë këshilli i bashkëpunimit rajonal, që ka informalitet, ekonomia shqiptare, nuk diskutohet që informaliteti në tregun e punës dhe ekonomike ka qenë në nivele 40% para se të niste kjo, jo kjo fushat, po kjo strategji e reduktimit e informalitetit, që ka prodhuar disa rezultate, nuk diskutohet pra, nuk ka nevojë të na e thonë të huajt, sepse ne ndeshim për ditë, informalitetin ndeshim për ditë. Është një gjë prezente të, por më shumë se sa në këta sektor, duhet të fokusojmë në sektor që japin kontribut të madh në prodhimin e përgjithshëm të vendit, të cilët kanë probleme akoma më të mëdha se sa ndërtimi për shkakun, nëse do t'i referoj. Po ndërtimi ose po marrim industrinë nxjerrëse. Industria nxjerrëse ka probleme shumë të mëdha. Sepse ne përveç që kemi shfrytzuar dhe jemi mësuar dekadat e fundit të shfrytëzojmë në mënyrë barbare pasuritë e vendit, por punojnë në kushte barbare dhe një pjesë e mirë e punëtorëve që në këto industri. Kështu që ka industri, është industria përpunuese që ka produktivitet shumë të ulët. Dhe nga studimi i fundit që Okej, se do diskutojmë këtë. Prandaj të mos merremi vetëm me industrinë fason. Jo, e nisëm me fasonin sepse pati një studim konkret dhe kishim përfaqësuesin e industrisë fason, ëh? Le të themi që ishte vetëm industri në cilën ne mund të kishim një përballje dhe dy anët të medaljes. Ka kontribut shumë të rëndësishëm sepse punëson pjesën më vulnerable të forcës së punës, atë që nuk gjen dot punën në ndonjëherë edhe të paformuar. Të paformuar që shumë e rëndësishme, sepse u duk sikur me nota agresive nisëm në fakt me pjesën më të dobët të forcës së punës dhe sistemon në punë. Duhet të jemi minjos për të. Ne që themi që nisur nga bisedat e kolegëve më parë, domethënë është pikërisht kjo që ne fasonët ose industritë fasone ne i kemi partner në punën tonë, si Shërbim Kombëtar Punësimi. Dhe është e vërtet që një pjesë e mirë e kategorisë vulnerabël janë ato kategoritë të cilat kanë mungesë arsimi totale ose me arsim 9 vjeçar. Dhe pastaj kategoria e gruas, që për ne është një prioritet punësimi, është një nga grupet të cila natyrshëm shkon drejt këtij lloj punësimi. Kur thoni që keni partner që çdo me thënë, në sa herë që ju vjen një grua në sportelet tuaja, ju thoni që është vend i lirë kryesisht fasoni? Jo, nuk është kjo. Po për kategoritë vulnerabël, të cilat kanë arsim, nuk kanë mungesë arsimi totale ose me një arsim elementar, 9 vjeçar,
është shumë e nevojshme që këto persona të kualifikohen dhe të arrinë në një nivel punësimi. Që të arrinë një nivel punësimi duhet marrë një kualifikim minimal. Kualifikimin kush e bën? Dhe shpesh herë i bëjmë ne nëpërmjet qendrave të formimit profesional dhe në më të shumtën e rasteve i bëjmë partnerët tanë në fasoneri. Zonja Çaushi, për të kuptuar se ku janë punët në Shqipëri, pasi le të themi e dimë edhe diskutimin dhe shprehjen e famshme të kryeministrit, punë ka apo nuk ka profesionist. Cilat janë vendet e punës bosh aktualisht? Çfarë ofroni ju? Cila është oferta juaj për punësim? Ne ofertën e marrim në të gjitha sektorët e punësimit, në gjithë sektorët e ekonomisë edhe të industrisë, dhe të gjitha ata subjekte të cilët pranojnë që të vinë pranesh dhe të kërkojnë. Kur thoni gjithë sektorët, doktor, nuk besoj se keni vende bosh? Jo, ka qenë tipikisht një segment i caktuar i kategorive vulnerabël, por në kuadër edhe të ndryshimit politikave dhe vendosje nën kuadrin e Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë, në fakt punësimi po rishihet edhe roli po themi koordinator i Shërbimit Kombëtar Punësimit, për qenë më gjithë përfshirës, sidomos për kategorinë e të rinjve, për kategoritë të tjera të cilat duhet stimuluar. Me zotin Nikolaj do doja një lidhje për ta bërë pjesë diskutimit. Zoti Nikolaj, kushtet e punës në Shqipëri, ju jeni ata cilët i ndihmojnë nga afër. Edhe faleminderit një profesion dhe uroj televizorin tuaj që vazhdimisht ka qenë një detar hapur për punëtorët dhe kushtet e tyre. Normalisht, nështë o fillu pak për cipta si kushtet e punës dhe të drejtat e punëtorëve janë pjesë... Jeni pak zëri në studio, regjia. Janë pjesë e realitetit shqiptar. Ne nuk mund të flasim për kushte prefekte, për kushte ideale, për sindikata ideale, për qeveri ideale, në një realitet shqiptar, mjaft problematik, i cili vun nga problemet e padrejtësisë, nga mungesës, të lirive të cungura, të korrupsionit, të trafiqeve, qoftë politike, qoftë edhe financiare, të problemeve të cilat vazhdimisht jo sot për 27 vjeç po vinë si në formë nga ende dhe ne kemi uru ndoshta nga reforma drejtësie që të bëhet diçka, megjithatë ka probleme të vonura, përse përket problemit të kushteve të punës. Normalisht duhet të korrigjoj pak atë kolegen gazetare ndoshta nga Partia Demokratike, RCC nuk e kam gjuhë mirë, nuk ka thënë 56, RCC-a ka studion për gjithë rajonin, jo vetëm për Shqipërinë, dhe sigurisht në rajon janë edhe Bosnia, Kosova, të cilat e kanë më shumë sa ne gjithë sektori informal ekonomik, jo vetëm punësimit, dhe normalisht sektori informal i marrëdhënieve të punës dhe problemeve ekonomike nga RCC-ja është për 46%. Shqipëria mund të jetë diçka më ulë se sa kjo shifër, por kjo shifër është alarmuese në fakt, por nuk është sot alarmuese, kjo ka qenë vite me radhë, të gjitha qeverit, qoftë ato që kanë kaluar, qoftë ato që vinë në kuadër të propagandës, fatkeqësisht bëjnë strategji, bëjnë taktika, bëjnë bashkime organika, strukturash dhe në vërtet gjithë faturën e marrë. Po ju çfarë bëni, zoti Nikolaj? Ju si le të themi ne përpiqemi, spari përpiqemi të japim mesazhin, s'dyti përpiqemi të organizojmë njerëzit dhe s'treti të rezistojmë. Dhe besoj që të tre këto pika ne jemi përpjekur të kryejmë me mundësi dhe kapacitetet që na ka sindikalist duhet ti zmadhoj alarmet për kushtet e punës, ti zvogloj. Okej. Zoti Nikolaj, ke dy qëndrime, dy replika. Zoti Nikolaj, në fakt, kur deklarova 57% të popullsisë shqiptare, të punësuarve shqiptar, janë informal, pra janë punësuar në mënyrë informale, ju referova eksaktësisht në anglisht shifrave që referon dhe tabela, e publikuar nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal, ku thuhet se Albania, pra është informal employment and vulnerable employment rates. Papunësia informale dhe grupet vulnerable. Albania është 57,57, është Bosnia-Hercegovina e pasuar nga Shqipëria 29.1, më pas vjen Kosova me 22.8, pra janë tabela të saktësuara në mënyrë statistikore që unë i lexova, sepse janë krejtësisht të dukshme dhe të qarta. Shqipëria është pozicionuar e para ndër vendet e rajonit me informalitetin më të lartë, 57% e totalit të punësuarve në tregun shqiptar të punësimit. Kështu që thjesht e lexova. Nuk e më përsipër të vërtetësinë, por unë e di sepse Konfederata Sindikatave është një ndër bashkëpunëtorët më të mëdha janë të dhënat e 2017-s. Është një këshill i cili ka mbështetur shumë sindikatat, edhe besoj tani me marrjen e kryesisë nga zonja Bregu ne do të kemi përsëri sukses dhe ajo shifër do të ulet. Por unë nuk jam i bindur që është 56%. Nuk besoj që varet nga një individi vetëm ulja, le të themi, nuk varet vetëm nga një individi vetëm, se t'ishte vetëm çështje vullneti një individi, zoti Nikolaj këshin bërzë. Normalisht duhet fillu nga problemet e politikave prioritare që kanë qeveritë e radhës, por në vërteta ka shteti. Dhe shteti nuk është 4 vjet, shteti është i përhershëm dhe politikat qeverise për punësimin
Nuk besoj kurrë dhe vazhdoj që t'i qëndrojmë asaj bindje që me fasone dhe me call center nuk mund bëhet punësimi dhe nuk mund bëhen shqiptarë. Normalisht duhet bëhet politika industriale, duhet bëhet politika për investimet huaja, thithën investimet huaja, politika për Qartë, se ka dhe një replik tjetër, Zoti Nikolaj, të lutem që t'i marrim argumentat me radhë. Po, Zoti Nikolaj, në fakt përsaktësuar juve, sepse juve u referuar emrit të një personi, në fakt unë ju referova të dhënave që ka publikuar një nga portalet ekonomike më të mëdha në vend që është Monitori, i cili lehtësisht në faqen e vet urdhro, tek Monitori e ka marrë edhe unë të dhënat në anglisht të faqes dhe nuk njoh asnjë person tjetër me emra të përvetshëm. Të tjerë të gjitha Zoti Bariapa, lutem. Mos i bëjmë polemikë për shifrat, sepse që ekonomia shqiptare ka informalitet të lartë dhe tregu i punës në Shqipëri ka informalitet të lartë, këtë e ka kuptuar në radhë parë qeveria që ka shpallur luftë frontale. Kjo nuk është e vë njërin në dyshim, në diskutim dhe nuk ka... Problemi është ku jemi me situatë, sepse lufta që është shpallur bë disa vite tashmë. Lufta kundër informalitetit duhet bështetur, por lufta nuk është me një asnjë vit as 2 vjet. Po, edhe me 3 vjet duhet kishim një rezultat konkret, nëse shifrat janë këto. Si s'ka rezultat? Për 3 vjet të fundit kanë hyrë në librin e llogarive të sistemit mbi 200.000 kontribues të rinj. Që janë njerëz që kanë qenë informale dhe janë bërë formal, janë formalizuar. Nuk është dhe ka ndodhur, është herë e parë që ndodh që brenda një viti të rritet numri i kontribuesve në fondin e pensioneve me 17%. Pra, nuk është nuk ka dhënë në rezultat. Pra, shifrat janë ato që janë, nuk i vë njëri në diskutim, por edhe produkti i luftës që ka nisur kundër informalitetit është ky që është që asnjë nuk do të diskutim. Sa kohësh na bie niveli le të themi informalitetit. Informaliteti nuk do shkojë kurrë zero. Jo, zero jo, por fakti tjetër. Po ka rënë informaliteti, ka rënë. Dakor, pra po me këtë ritëm po them unë, sepse nëse ne pas 3 vjetësh luftë hapur dhe frontale dhe në gjitha fushat edhe me strategji dhe me reforma arrim në nivelin 57%. Kur arrim në nivelin të kënaqshëm? Për të kuptuar çfarë rezultati është ky që është arritur, po të shpjegoj një gjë të thjeshtë me numra. Në Shqipëri ka aktualisht rreth 1.060.000, maksimum 1.100.000 të punësuar, forca e punës, pra të punësuar. Nga të cilët paguajnë kontributet të sigurimeve shoqërore, paguajnë rreth 600.000. Tani, në këtë 600.000, pra në librin e kontributeve që paguajnë sigurimeve shoqërore, u shtuan për 3 vitet e fundit rreth 200.000 persona. Tani nuk është, pak është? Duket është, dhe po të them, vetëm për një vit u shtuan numri i kontribuesve në fondin e pensioneve me 17%, që nuk ka ndodhur asnjëherë, të paktën në historinë 25 vjeçare të fondit të pensioneve. Po e marr për të mirë qenë nëse është fakt edhe le ta përshëndesim, çdo arritje le ta përshëndesim, por nuk mund t'i fshihemi të vërtetave, të padiskutueshme që një pjesë e konsiderueshme e popullsisë shqiptare. Sepse, kur themi për informalitet, flasim kryesisht të shtresat vulnerabël që janë të punësuara në sektorët ekonomisë shqiptare, por ajo që sot të dhëmë më shumë është ikja në masë e trurit të shoqërisë shqiptare, e të sapo diplomuarve, të cilët nuk e gjejnë veten për një treg pune në Shqipëri, dhe janë pikërisht rreth 40% e popullsisë shqiptare që i kanë emigruar në 5 vitet e fundit pra. Po, 40% dhe janë shifra të referuara nga banka botërore. Po si le tani, po në fakt, për 5 vjet 40% e popullsisë, po jo bankë botërore, po bankë dhe planetare tjetë nuk ka fuqi besuse, nuk ka mundësi. Në 5 vite, 20% e popullsisë shqiptare kanë emigruar nga territori i Shqipërisë. Po tani, jashtë vendit, ndodhet aktualisht... Në masën më të madhe, janë kryesisht të rinj të cilët mbarojnë shkëlqyer dhe nuk e gjejnë veten në tregun e punës. Dhe me shifra të besueshme. Tani, aktualisht, gjatë 3 dekadave të fundit, Shqipëria ka rreth 35% të popullsisë emigrante. Nga kanë ikur 40% për 5 vjet. Se gjithë emigrant kemi diçka më shumë të 35%. Është drejta juaj që jeni skeptik? Jo, nuk jam skeptik. Këto janë shifrat e bankës botërore ne kemi ditë më parë. Shifrat ekonomike mbi kalë. Atë po lexoj unë raportin. Me regjistrat e gjinies civile. Megjithatë, unë do doja shumë zoti Bariaba që të besoja variantin tuaj. Jam shumë e prirur të besoj variantin. Jam shumë e prirur. Por e vërteta flet ndryshe. Dhe faktet flasin ndryshe. Nëse do të bëjmë dhe logjikën përballë shifrave të
në 1 janar 2018 informaliteti të vazhduar dhe papunësisë për të punësuar shqiptarë dhe për të prodhuar vend e pune. Për të futur në diskutim, zoj Barjaba, po i referohem ekonomik.al që citon, është portal ekonomik, citon edhe raportin e Bankës Botërore, raportin e fundit që u bë publik edhe për median. Po citoj raportin, në disa vënde si Shqipëri, Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë, më shumë se 40% e popullsisë të rezidente ka emigruar. Destinacione kryesore të emigrantëve është nga rajoni në vitin 2015. Aurora, jo 5 vitet e fundit, ka 30 vitet e fundit, po më të thash pra, mbi 35% raporti është i 2017. Raporti është i 2017 dhe thot, ai që lexuat ju thot që rreth 40% e popullsisë ka emigruar. Po dhe kjo është alarmante, gati gjysma e Shqipërisë i bie ti në 5 vitet e fundit. Ka ikur 25 vitet e fundit. Dhe nuk e mungon referenca kohore dhe nuk mund të manipulojmë me këtë pjesë. Ndërkohë që perceptimi publik kosta, perceptimi publik ka rritje në 5 milionë emigrantë. Dakord. Po e marrë të mirë qënë që versioni i Bankës Botërore nuk qëndron dhe do dua shumë jo nuk qëndron, dakord pra, versioni i Bankës Botërore nuk qëndron, por ne du të kemi parasysh që perceptimi në publik për hikjet është masive. Do me thënë, nuk ka shqiptar sot që të mos ketë të afërm që kanë emigruar familjarisht. Nuk ka shqiptar sot që të mos gjejë në mendjen e vet një komshi që ka ikur, një koleg që ka ikur në kërkim të mbijetesës jashtë për të gjetur një vend pune më të mirë dhe për të paguar faturën e megjithatë që ka një perceptim të shtuar për largimin e shqiptarëve nga territori i Shqipërisë, për rënien e konsumit në masë. Kjo është një vërtet e padiskutuar që s'ka nevojë ta ligjërojmë dhe ta certifikojmë unë edhe ti. Ne duhet të flasim me shifra, jo me perceptime. Se perceptimin e kryoj unë, ti, Aurora të flasim, perceptimi është tjetër, numërët janë tjetër. Numërët janë ta që Shqipëria ka jo më shumë se 1.4 milionë emigrantë që i bie nga 35 deri 40% të popullsisë pikë mbaroj të emigruar gjatë 25 viteve të fundit. Dhe është padyshim në vend me fluksin më të lartë. Një sekondë lutem, zonjës Mirti dhe kaloj linjën te ju. Në studio. Por nuk është se kanë ikur 5 vitet e fundit. Okej, lutem, që të japim unë shumë shkurt realisht do them. Është perceptimi publik është i vërtet ai që ka një duket sikur ka një tendencë që shqiptarët duan të ikin. Në fakt, po ta marrim se jemi në çeljen e negociatave dhe realisht ne duhet pranojmë që Shqipëria tashmë është një vend i hapur dhe funksionon si një vend i hapur dhe ne duhet funksionojmë dhe të futemi dhe ta fusim edhe tregun tonë të punës në një treg rajonal dhe më gjerë evropian. Pra po ta marrësh, madje unë do isha dhe me që kemi dhe drejtoreshën e Shërbimit Kombëtar të Punësimit, që politika tona të punësimit të jenë tashmë të adresuara, që këtë punonjësin shqiptar ta bëjnë të aftë edhe për të përballuar punën. Nuk jam këtë që ne të mburemi që po i ikim absolutisht nuk jemi për këtë, nuk jemi për këtë, kjo nuk është. Kjo ngre detyrën e të gjithë përgjegjësive dhe aktorëve që të ngren absolutisht vendet e punës këtu, por po ka që rëndësishme është të ngritja e kualifikimit kosta, sepse normalisht ne nuk mund, për shembull vajzën time, nuk mund ta detyroj nesër pas nesër që të punojë në Shqipëri, nëse ajo edukohet dhe mund të përballojë një punë që është në Gjermani. Ose motrën time që ka mbaruar për mjekësi apo ku diun po. As ju as qeveria i detyrojnë tregu. Nëse tregu i mban, nëse tregu nuk i mban. Jemi duke folur pikërisht për një lidhje të fundit atëherë. Nuk e di kur do të ndërhyjnë zoti Nikolaj, po? Po. Aurora. Po. Atëherë, unë kisha dy çështje për sa i përket asaj që u fol përpara. Vetëm shkurtimisht se janë para publicitetit. Informaliteti është shumë i lartë dhe këtë e vërteton edhe një fakt. Nga dhënat e qeverisë kemi që 80.000 familje shqiptare përfitojnë ndihmës sociale. A ka mundësi të më shpjegoj dikush që me 35.000 lekë apo me 75.000 lekë këto familje arrin të çojnë muin? E dyta, për sa i përket emigracionit, nuk ka asnjë të keqe nga emigracioni. Ne nga dhënat e policisë shtetit kemi mbi 40.000 rezident italian, gjerman, kroat që punojnë në Shqipëri. Çfarë do thotë? Që ato janë më keq vetë e tyre se Shqipëria? Emigracioni është një gjë normale dhe nuk ka asnjë të keqe. Të drejtonë. Gjeni punë një sot sepse sa kemi diskutuar për çështjen fason ka pasur ankesa le të themi nga fasonistët se nuk po gjejnë krah pune. Po tjetër. Dhe kjo është një keqje e emigracionit, Flori. Po jo, shiko, do ishte shumë e keqe nëse ik nga fasoni dhe të shkoj të punoj në shtëpiat pastori shtëpia. Po shkoj nga fasoni në fason, nuk ka si problem. Okej, se duhet kalojmë publicitet dhe më njëherë i kthehemi sërish në Ekopolitik në këtë debat.
pjesën e dytë të debatit, diskutojmë për tregun e punës, më konkretisht kushtet e punës. Njëkohësisht emigracioni është ajo në cilën u fokusuat pak në fundin e pjesës kaluar që u detyruan ta ndërprem për shkak të publicitetit. Po Valbona. Përmendi përfaqësuesi fasonerisë në fakt një diçka që mua më duk më interes edhe për ta sjellë në vëmendje teleshikuesit edhe për të patur një reflektim ndryshe mbi analizën e fakteve që po zhvillojmë. Nuk ka gjë të keqe nga migracioni. Faktikisht, po ta shohësh nga një anë, nuk ka asgjë të keqe te emigrosh sepse aty ku do shkosh do marrësh kulturë tjetër, do profilizohesh dhe do krijosh një standard mënyre të menduarit, të sjellurit, të veshurit dhe kjo nuk ka asnjë gjë të keqe, plus pastaj fakti të sjellësh remitanca në vendin e origjinës. Por nga ana tjetër, mbi tregun e punësimit në vend shkaktohet një handicap shumë i madh. E për mos thënë pastaj ajo që rëndon mbi ekonominë shqiptare. Në qoftë se do t'i bëjmë një analizë sot tregut të ekonomisë shqiptare, është i përbërë kryesisht nga ndërmarrjet vogla dhe të mesme, të cilat e kanë shumë të vështirë që të gjejnë burime njerëzore të kualifikuara, të specializuara për sektor të ndryshëm, duke filluar që nga parukeri, duke filluar që nga elektricist, duke filluar që nga mekanik, duke filluar që nga mjek, inxhinier e të tjera. Pra janë disa profesione të cilat jo vetëm që do duan shkollë dhe njerëz të kualifikuar, po nga tjetër duan edhe krah pune të kualifikuar. Dhe zhvendosja e popullsisë jashtë territorit të Shqipërisë, emigracioni që përmendi më lart përfaqësuesi i fasonerisë, nuk bën gjë tjetër veç se do të sjell mungesë të theksuar të vendeve të punës, përrjedhoj edhe një konkurrencë në tregun e punës të munguar. Dhe mbi të gjitha, ajo që vlen të theksohet është fakti që ekonomisë shqiptare do t'i mungoj konsumi. Dhe po të vëshre vitet e fundit, konsumi në tregun vendas ka ardhur në rënje, sigurisht edhe fitimet e kompanive, duke filluar edhe bizneset e vogla. Çaushi. Jo, janë tema sigurisht që janë në vëmendjen e gjithëve. Ju përballeni aty. Sigurisht, dy pika të cilat do ngrija në lidhje me debatin. Në radhë të parë në lidhje me kulturën e të ndeturit në informalitet. Nuk është vetëm një fenomen që e shikojmë nga ana e tyre punëdhënësve, por e shikojmë edhe nga ana e punëkërkuesve, të cilët, siç e tha dhe zotëria, përfitojnë në periudha të gjata rinë në skemat e ndihmave dhe asistencave të ndryshme që jep shteti. Duke ndryshe, preferojnë sepse duket edhe një nonsens i madh, sepse dikush i cili ka dhe disa benefite. Atëherë lutem, nxjerrja Çaushi, sepse është një argument që unë hasëm shpesh në këtë studio dhe më diskutuar me Kostën. Nuk e konceptoj dot dhe më jep një argument kundër që një familje e cila mund të ketë 4 fëmijë apo 2 fëmijë apo dhe 1 fëmijë të preferojë të qëndrojë në një skemën e ndihmës ekonomike në rastin më të mirë me 90.000 lekë të vjetra në muaj, po marr rastin e ndihmës maksimale që jepet në vend që të vëni një punë kur minimalja që mund të marrë është 240.000 lekë. Po faktikisht që pjesë e tyre punojnë, po punojnë informalitet. Paketa e ndihmës ekonomike, me sa unë kam ndjenis, ato jepen nga Shërbimi Social Shtetëror, ka dhe benefitet të tjera. Pra përveç shumës në lek, ato ka benefitet të tjera në pagesën e energjisë elektrike apo në pagesat e shkollimeve të fëmijëve. Edhe sikur ti mbledhësh gjithë subvencionet e mundshme 5.000 lekë që është të vjetra energjia elektrike, oqa, ujë, gjithçka prapë, po nuk arrin në 270.000. Nuk arrin në 240.000 që është niveli minimal. Pikërisht. Dhe nga ana tjetër është edhe kjo që e ndetura në një kohë të gjatë në skema, i bën ata i fut në skema pasive, të cilat e kanë shumë vështirë të rinë tregohen në tregun e punës. Je duke më thënë që janë dembel shqiptarët, që unë ta kuptoj më thjesht? Unë nuk mund të them që janë dembel, se ky është një fenomen që ndodh në të gjithë botën. Ka shumë njerëz që le të themi që përfitimi i ndihmës sociale në të gjithë botën është shumë herë më i lartë se sa në Shqipëri. Nëse në vendet e Bashkimit Evropian asistenca sociale apo ndihma sociale e skemës është 600 euro, sigurisht që ai priret të mos dalë, mos operojë në tregun e punës. Por nëse ndihma ekonomike është 70.000 lekë të vjetra, ku nuk mbulon dot as pagesën e energjisë elektrike, ujit dhe dritave, po sigurisht që kjo është një pagesë fillestare, jo nuk diskutohet nga buxheti i çdo shteti për paguar taksën shtetit. Megjithatë, mund të them edhe diçka në lidhje me këtë. Nga skema e ndihmës sociale është krim. Sot është krim. Jo, nuk fola për këtë, dhe më thënë nuk ishte kjo. Ajo që ishte, që dohet të theksoje, ishte fakti që neve kemi njerëz të cilët kanë punuar, kanë qenë në skemën e ndihmës ekonomike, kanë dalë nga skema e ndihmës, ne i kemi ofruar punësim dhe kemi një shifër goxha të konsiderueshme refuzimesh. Dhe ky është një fenomen që ndodh edhe për shkak kulturës dhe për shkak të ndetjes dhe pasivitetit në skema fatgjat. Dhe nga ana tjetër kemi aftësimin profesional, ashtu siç ju e thatë, dhe është në kuadër të ndryshimeve ligjore që po ndodhin dhe për Shërbimin Kombëtar të Punësimit dhe në ligjin e nxitjes dhe në atë të aftësimit profesional,
Arsiun profesional do vi pranë në Agjencisë Kombëtare të Okej, se do Punësimit dhe diskutojmë Formimit. këtë gjë. Dhe aty do shikohet edhe një çik përmirësimi i këtyre kurrikulave dhe përmirësimi i këtij sistemi. Se bëni këtyre po referohet atyre që janë hequr nga skema e sigurimit, pikërisht me logjikën që po që do të marrin para në skemë, nuk do gjen dot një punë dhe nuk janë të incentuar. Nuk është ashtu. Janë hequr me logjik, sepse sistemi i ri i kualifikimit për të përfituar ndihmë ekonomike i nxori jashtë. Sepse është një sistem pikëzimi bazuar në disa faktorë. Në bazë të ardhurave dhe konsumit. Sepse kishte shtëpia. Jo, kishte frigorifer kemi parë. Kishte Kishte një frigorifer të shtëpia dhe jam shkurtoj. Sistemi nuk përjashton as për frigorifer, as për televizor, as për makinë, përjashton për nivel të ardhurës e nivel konsumi. Okej, Kosta, se duhet lidhem edhe me zotin Nikolaj për ta bërë pjesë diskutimit. Aurora, unë du që nivelli diskutimit për opinionin publik du të besoj me qenë se ju në studio keni pak komoditetin bani edhe debat, mos ta zhvillojmë si një kopje pjesë e parlamentit, po t'japim disa ide për publikun të cilat... Tani ky është debat, zoti Nikolaj, tani s'mund të na... Jo, do ishte me interes... të kushtëzor diskutimi që bëhet në studio. Lutem, jep argumentin tënd për çështjen. Do ishte me interes që të ngjojmë edhe nga pala qeverisë që ka aty, edhe nga pala opozitës. Argumentin, zoti Nikolaj, lutem. Politika që argumenti atë... Ta nxjerr argumenti, se s'del argumenti pa... Politika qeverisë që janë për tregun e punës dhe alternativat opozitare për tregun e punës. Si mas nesh, ose si mas institucioni që më përfaqësoj. Realisht ato mungojnë të dyja. Realisht politikat qeveritare, përsa i përket problemit të tregut punës, janë politika të paqëndrueshme, jo të besueshme, kryesisht përsa i përket statistikave. Nësa për ato të opozitës nuk mund flas fare, sepse s'kam gjuar asgjë deri më sot përveç se debatit të zymë që bëhet me shifra dhe me përkthime shifrash të dyshimta. Spari duhet bie dakord qeveria dhe opozita për mënyrën e matjes së papunësisë. Profesor Kosto e di shumë mirë, gjatë 10 viteve të fundit janë ndryshuar 2-3 herë edhe statistika janë botërsisht pabesueshme, nuk matet as niveli i varfërisë, as i papunësisë, as përputhje me standardet e ILO-s, as përputhje me standardet të Bashkimit Evropian, thjesht matet me standardet e politikës radhës. Dhe që nga këtu fillon masanej ajo hilja madhe e cila abuzohet me shifrat. Unë jam plotësisht dakord që janë shtu 17% në sigurinë shoqërore, por absolutisht se më vërtet se janë hap vende pune të reja apo formalizu. Ajo ka të bëjë spari me problemet e bujqësisë, e cila tani është edhe ajo në krizë, dhe s'dytja si puna bizneset të vogla, që ai bizneseve thotë janë mbyll 80.000, kryeministri thotë janë hap 120.000. Okej, ke një replik nga zoti Barjaba. Nuk ka një metodologji të qeverisë dhe një metodologji të opozitës për matjen e papunësisë, ka një metodologji shkencore që... Po ajo shkencore nuk do të thotë asnjëherë. Problemi është që ka qëndrime të kundëra dhe interpretime të ndryshme për shifrat, por jo metodologji. Metodologjia është e njëjtë. Dhe nuk e bën as qeveria as opozita e ka bërë që në vitin 2008. Okej, se mos vetëm me shifra, ideja është metodologjia është e mirë pranuar. Problemi është a e reflekton situatën që ndodhet aktualisht në terren? Jo plotësisht. Jo plotësisht. Kemi më shumë të papunë, më shumë të varfër se sa realisht tregojnë. Që kemi më shumë të papunë se sa kemi të papunë të regjistruar, sepse në Shqipëri kemi pasur një nivel, po të dojnë nga gjoj të laktarshëm papunësie të fshet, të paregjistruar e cila vjen duke u reduktuar. Nuk është me laktarsh, kemi pasur papunësi të pa kryesisht klasifikohen te vetpunësimi, do ka rënë vetpunësimi për shkak të hapjes edhe qendrave të mëdha tregtare. Një numër i madh njerëzish ishin të vetpunësuar. Rënja e konsumit, ngritja e qendrave tregtare ka penalizuar vetpunësimin, prandaj dhe shumë njerëz sot gjenden në rrugë të madhe të pa. Kjo është konkurrencë tregu, nuk mund të kritikosh struktura e ndërmarrjeve nuk është ka pësuar ndryshime të mëdha. Kuptohet që ne jemi në një ekonomi të tregu. Okej, mos ta bëjmë shumë teknike. Ju lutem. Nuk e bëjmë teknike, po ai që mbet vendin e punës shumë esenciale për çdo familje, se pjesa më e madhe familjeve shqiptare janë të vetpunësuara, Aurora. Okej. Zëra mjeshtri? Në fakt mund ta ktheja pak vëmendjen jo thjesht edhe për faktin sepse nuk mund do të krahasohem me as me shifra, as me dhëna, as me ekspertizë lidhur me çështjen e punësimit, por do doja ta ktheja vëmendjen tek çështjet e punës, pra tek ata që janë realisht të punësuar. Sepse ato që do janë të papunësuar, do kërkojnë politika, do kërkojnë forume, do kërkojnë, po ndërkohë ne kemi në lojë ata që janë ndërkohë të punësuar. Dhe së paku puna ka një parim vetë regulator, por dhe vetë edukues. Dhe përgjithsisht jemi duke mbështetur pak drejtoreshën,
që ata që janë vazhdimisht pjesë e tregut punës dhe pjesë e punë kërkuesve vazhdojnë të jenë dhe të kërkojnë dhe të jenë aktiv në tregun e punës, ndërkohë që ata që mbeten pjesë e këtyre skemave të papunësisë dhe të mbrojtjes sociale, mbeten ata apatinë dhe mungesën e inkurajimit. Prandaj unë do doja sërish ta ktheja vëmendjen te sa respektohen të drejtat e punës në Shqipëri. Është problem më i madh për ata që janë jashtë tregut. Shikojeni, ata që janë në punë dhe pranojnë të punojnë në kushte të këqija, është problemi i tyre. Është dhe problemi i tyre. Shoqërisë është më i madh, problemi shoqëria ka shqetësim më të madh, ata që janë jashtë tregut ti fusin në treg. Tani mos të bien në pozitat e sindikalistëve të cilat nisen nga paralel e klubit të thonë kemi këta që kemi në punë të kryejnë kushte të rrisin pagat. Shoqëria absolutisht. Interesi publik kërkon që ata që janë jashtë tregut të hyjnë në treg. Po për të mbetur, për ta orientuar unë diskutimin, të kemi një balancë edhe në luftën për të drejtat e atyre që janë, por dhe të kryojmë akses në treg atyre që nuk janë. Sepse jashtë tregu do jenë edhe pjesa më dinamike, më arsimore. Kjo papunësia e lartë realisht për të shkuar, domethënë jo për të shkuar për të bashkuar me ato që po thoni ju, papunësia e lartë çfarë bën? Bën që ata që janë në punë, ta mbajnë atë punën ashtu me ato kushtet e këqija, me ato dhunimin e të drejtave të tyre përësore. Po janë vetë fajtor. Sigurisht që janë, dhe dalin përsëri pasaj në nevojën e punës së sindikatave, të informimit të punëtorëve, gjithashtu të mekanizmave ligjor, si funksionimi i këshillave të sigurisë dhe shëndetit në punë, e gjëra të tjerave si këto, por papunësia e lartë çon pikërisht në keq drejtim të marrëdhënieve të punës. Dakor, për diskutuar tani për pagat. Si paraqitet Shqipëria, të dhënat e fundit jo vetëm të institucioneve vendase, por edhe ato ndërkombëtare tregojnë se Shqipëria ka pagën më të ulët, jo vetëm minimale, të cilat përcaktuar me ligj pak një pjesë mirë, edhe të vendeve të rajonit, por edhe të vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe të pagës mesatare. Ndjekim insertin 3, për sa i përket pagës minimale në rajone. Pas rikthehemi në studio dhe diskutojmë. Shqipëria ka nivelin më të ulët të pagës minimale me vetëm 180 euro në muaj. Sipas të dhënave të Institutit Evropian të Statistikave, ne jemi vendi i fundit edhe në rajonin ton, duke mbetur pas Serbisë që pagën minimale e ka 285.4 euro në muaj, ndërsa nga vendet e Bashkimit Evropian, Luksemburgu është ai që ka pagën minimale më të lartë me vetëm 1.998.5 euro në muaj, në fakt që nga 1 janari nga 28 shtetet e BE-s, vetëm 22 prej tyre kanë pagë minimale kombëtare. Ato variojnë nga 500 deri në më tepër se 1.000 euro, por ajo që vëre në Eurostat është se paga minimale ka të bëjë edhe me vendodhjen, ku shtetet e BE-s me pagën minimale 400 deri në 500 euro, që renditen në linje të saj si Lituania, Rumania, Slovakia, Estonia e të tjera, ndërsa shtetet në veri linje të Europës e kanë pagën minimale mbi 1.400 euro dhe hyjnë Britania, Franca, Belgjika, Hollanda, Irlanda dhe Luksemburgu. Në jug të Europës, në Spanjë e Portugali, kjo pagë minimale ndodhet mes 600 dhe 900 euro në muaj. Rikthehemi në Ekopolitikë, flasim për pagat. Zonja Çaushi, punët që ju ofroni në Shërbimin Kombëtar të Punësimit janë për me paga të ulta kryesisht? Për pagën minimale 240.000 lekë është pjesa dërmuese? Nuk është të thënë që të jetë pagë minimale, ne të marrim ofertat ndryshme dhe në bazë të kualifikimit edhe të shkollimit të punëkërkuesve ofrohet paga. Sigurisht një mesatare sa është? Nuk jam gjendje t'jap një shifër mesatare, se ato janë në bazë të ofertuesve. Ata negocion pagën. Ka edhe paga 500.000 lekë, ka edhe paga 600, ka 900, ka 220. Po, pagat, unë mund të them që pagat janë të ndryshme dhe pagat negociohen nga punëdhënësi me punëkërkuesin. Sigurisht që në fillim punëkërkuesit mund të hyjnë edhe me paga më të ulta dhe gradualisht ata mund të kualifikohen edhe mund të zënë pozicione edhe më të mira. Zoti Nikolaj, një lidhje me ju për t'ju pyetur lidhur me pagën minimale. Shqipëria, dëgjuam dhe nga inserti, ka nivelin më të ulët pagës minimale, 180.5 euro në muaj, më saktësisht. Ne jemi në ato shtetet që pagën minimale kemi të përcaktuar me ligj. Kjo do të thotë që nëse ti ke të përcaktuar me ligj, atëherë detyrimisht je detyruar që zbatosh ligjin, pavarësisht edhe nga raportet e ofertës me kërkesën apo punë kërkuesit me punëdhënësit.
Që do thotë, çdo vit paga duhet indeksu përputhje me rritjen ekonomike dhe normën e inflacionit. Fatkeqësisht ka prej 6 vjeç ose 7 vjeç po bëhen tani, ajo është rrit vetëm një herë me 20.000 lekë vjetra. Ne kemi kërkuar dhe kemi vazhduar të kërkojmë, kemi bërë një stër studimesh, vitin që kaloi kemi prezantuar edhe në televizorin tuaj, ku ne kemi kërkuar që vitin që kaloi të ishte me 280.000 lekë dhe nga janari këtij viti të ishte me 300.000 lekë vjetra. Normalisht askush nuk e ka kundërshtuar në mënyrë qoftë edhe formale, jo më shkencore këtë propozim tonin. Ne kishim bërë një propozim në bashkëpunim me Universitetin Evropian dhe me Qendrën e Kualifikimit dhe Trajnimit të Sindikatave pranë. Ku e mbështesni argumentin që kërkoni rritje të pagës minimale? Në fundit pagat përcaktohen nga tregu, nga kërkesë oferta. Është një studim i cili tashmë është bërë publik, që nëse do të rritet paga minimale me 1%, do të përkthehet në rritje ekonomike me 0.03%. Nëse do të kemi një rritje page deri në 30% minimale, dhe nëse do të kemi rritjen ekonomike me 5 apo 4% që pretendohet, atëherë ne mund të kapim një rritje ekonomike me 6-7% dhe përkthehet në vende pune. Profesori e di shumë mirë që ke aty. Profesori po të kundërshton në fakt. Po do doja një lidhje me Florin para se të jemi vetëm një vend jo në rajon, po besoj dhe në pot, që kemi pas rritje ekonomike dhe me 6 e me 9% dhe s'kemi pas hapje vendeve të reja të punës. Dhe nuk kemi për të pas kur, në qoftë se ne s'do të vazhdojmë dhe me politikën e pagave, dhe me politikat e ekonomike dhe të tregut punës duke i unifikuar gjithas bashku. Nëse qeveria do të bëje lobingje me biznesin, duke kriju këshillat palishme pranë qeverisë apo kryeministit me biznesin, duke përjashtuar sindikatat apo aktorë tjerë civil, kjo do jetë pamundur që të ketë një baraz pesh për gjithë aktorët. Me zoti Zekja doja një lidhje. Po këtu kemi bëjmë dhe për minimumin etik, dhe për rritjen e pagave tërësi, dhe për zoti Nikola, ishte marrë argumentat një nga një, ju të lutem. Me zotin Zekja do doja një lidhje. Na krijoni mundësi na përsi fjalën dhe atje. Po, duhet kuptosh edhe një gjë që duhet ta bëjmë dhe interaktive, nuk mund të ta dhash fjalën i dhe goxha dhe disa argumenta të cilat duhen diskutuar. Nëse s'ka mendimin deri në fund atëherë dhe dakor, zoti Nikolaj, por duhet jeni jo vetëm ti, por gjithë edhe panelistët e tjerë më të koncentruar edhe në argumentat që jepni, sepse edhe për publikun është më lehtësisht të kuptueshme. Nëse një argument merret dhe diskutohet. Nëse qeveria bën 6 vjet qeverisë dhe ka rritur vetëm një herë pagën minimale me 10%, do të thotë që jemi shumë larg vetëm ka që kupton publiku, s'ka nevojë për me bërë debat. Të pyes pak edhe zotin Zekja. Zoti Zekja, duhet të rritur paga minimale? Si çfarë ndodh me një biznes, në rast se ti je biznesmen vetë, në rast se të rritet paga minimale, cili është një qëndrimi jot? Për mendimin tonë si biznes, paga minimale nuk ka lidhje fare të rritet çdo vit, sepse ajo duhet jetë një kontratë e bërë në punëmarrësit, punëdhënësit dhe sindikatave. Duhet funksionojë si në çdo vend të botës kategorizimi, sepse rritja e pagës minimale çdo vit qa bën? Bën një efekt domino të rritjes së pagave të gjithë punëtorëve. Atëherë, në qoftë se një punëtor i arris pagën minimale me, po themi, nga 24 e çojmë në 30.000 lekë, siç është propozimi i sindikatave, atëherë ai punëtor që merr 30 apo 35.000 lekë, sa duhet t'i arris atij? Prapë atij duhet t'i arris me 35%. Kështu që kjo nuk është e drejtë për mendimin tonë. Tani nuk do mbarojmë kur nëse do vëmë ballë për ballë sindikalistët me... Jo, por është një përballje drejtë për pakën argumentesh. Sindikalistët do kërkojnë të rritet paga minimale, se cili e pa argumentat? Po kanë argumentat e tyre. Këtë çështja e pagës minimale nuk zgjidhet as si kompromis, as si negociat midis sindikatave dhe punëdhënësve. Zgjidhet duke rritur produktivitetin e punës të ekonomisë shqiptare. Tani, ajo që thot Kola, unë kam pak vështirë ta besoj, që rritja ekonomike vjen nga rritja e pagave. Po, rritja e pagave vjen nga rritja ekonomike. Pra duhet të rritësh ekonomin, të rritësh prodhimin, të rritësh prodhimin e publike në mënyrë që të krijosh të ardhura. Por fakti tregon që kemi pasur rritje ekonomike në 5 vitet e fundit dhe nuk e rritje të pagave, ndodhi vetëm para zgjedhjeve. Dhe që nuk kemi pas rritje të pagave, po ta shkojmë në terma afatgjat nga pikpamja e qëndrueshmërisë së rritjes ekonomike dhe qëndrueshmërisë së sistemit të mirësinë në Shqipërisë pozitive. Sepse rritja, shko tani, ne themi nuk mund të kërkojmë rritjen e pagave jashtë produktivitetit ekonomisë. Ne themi kemi pagën më të ulët... Është filozofi qeverisë. Nuk është filozofi qeverisë, është filozofi ekonomike. Është filozofi ekonomike. Ne kemi produktivitetin më të ulët në rajon. E kuptoni që 10 viteve të fundit jemi 2-3 herë më pak produktiv se çdo
forcë punën në rajon? Për shkak të industrive, për shkak të strukturës ekonomisë, për shkak të nivelit të investimeve, për shkak të nivelit të teknologjisë dhe për shkak të cilësive të forcës së punës. Kemi forcën produse më pak produktive në rajon. Pra, një punëtor shqiptar, një prodhues shqiptar, një eksportues shqiptar, pra çdo njeri që punon në Shqipëri jep 2-3 herë më pak se sa e njëjti person në rajon. Ne jemi produktiviteti Okej, Kosta, në rregull. Dhe argumenti që të marrim edhe mendimin e tij. Jemi më pak produktiv se tjerë. Jemi më pak produktiv. Jemi më pak produktiv. Dhe meritojmë të paguhemi më pak. Për të gjë. Unë nuk i qëndroj shumë kësaj filozofie, Aurora. Në fakt kjo është një filozofi qeverisëse që ka ndodhur në 5 vitet e fundit, por nëse sot i referohemi mënyrës se si është qeverisur para 5 viteve, do me thënë në 8 vjeçarin e Partisë Demokratike, nëse do të bënë një krahasimore, mbaj mend, sepse dhe atëherë isha në pozicionin e gazetares, sikurse dhe jam në këtë panel, mbaj mend që ish kryeministri i vendit zoti Sali Berisha lajmëronte 2 herë në vit rritjen e pagave në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, në janar 5% për buxhetorët dhe për pensionistët dhe në korrik 5%. Që do të thotë, nëse do t'i krahasojmë periudhës kur ai erdhi në krye të qeverisë në 2004, të lutem që ta mbaroj, në 2004 dhe periudhës që e la qeverisja në 2013, pagat u trefishuan dhe sigurisht konsumi u rrit. Dhe kjo solli që populli shqiptar jo vetëm që të kishte të konsumonte më shumë dhe më shumë blen gjithë si politika të ndihmë administrative, do të thënë qeveria për të që të ta çelë në fund logjikën time sepse un po flas për gjëra konkrete, nuk po flas për fjalë subjektive. Do të thënë, objektivisht, ajo që ndodhi në ekonominë shqiptare pati ritme shumë të shpejta ekonomia. U rritën pagat 2-3 fish më shumë, 2.5 fish. Pagat rrisin ekonominë, këtë ju duke thënë? Paga rrit konsumin, konsumi do të rrisë prodhimin. Është një ndër elementet e në përgjithë pak, ku do gjenden parat që të rrisin pagat? Nga do dalin? Po ku dolën lekët? Nga dolën? Nga borxhi. Si nga borxhi? U rrit borxhi. Atëherë, një moment, të lutem, se nuk është kaq e thjeshtë atë thua. Po dakord pra. Po di kishte skemën e pensioneve në 2013. Po që rritja e pagave e kishte në pranë falimentimit. Sepse mund të them me këtë tjetër pastaj, që nga baballarët e ekonomisë moderne, Adam Smith thotë, në vendet në zhvillim, rritja e borxhit publik është bekim kombëtar nëse shpenzohet për shpenzime kapitale. Pra, në Shqipëri u ritën subvencionuan rrugët, u subvencionuan fermat. Adam Smithi në shkelet me tëmë, sepse thatë që në pikën që rritja e pagave, rritja e pagave sjell borxh publik dhe prishet ekonomi. Nuk ka qeveri serioze që merë para borxh për të paguar për rritur pagat dhe për dritë pensionet. Një qeveri që bën këtë është e papërgjegjshme para popullit vet dhe para interesit publik. Nuk është kategorikisht filozofia, kjo është ekonomia. Po nuk qëndron pra. Po si mund të marrësh? Po nuk qëndron sot shqiptarët mbajnë me ato rroga që kanë parë dhe rroga sot nuk kanë lëvizur në botë. Dhe shiqyr që i rritën 3 fish rroga sot shqiptarët nuk do të kishin shqiptarë në Shqipëri, do kishin marrë. Atë zoti Nikolaj ta vëmë pjesë në diskutimin. Që u gjetën në 2004 shqiptarët nuk do të paguajnë sot të dëgjojmë dhe argumentin e zotit Nikolaj. Detyrimi minimal i çdo qeverie është që për çdo vit të indeksojë pagat. Profesor Kosto, nëse na sjell këto argumente që gjatë 6 viteve janë indeksuar 6 herë me shifër minimale të rritjes ekonomike dhe inflacionit, s'ka problem, unë jam dakord. Besoj që për 6 vjet nuk janë indeksuar asnjëherë. Ora. Okej. Po, Flori i folur vetëm duket në fakt sikur vendoset vetëm për në fakt Kosta të lutem japim pagatë politika kujdes me pagat që mori shteti borxh me pagu rrogat, se kësaj beson kurkush. Jo di, ju lutem, ta analizojmë atë pastaj. Ju lutem, dëgjojmë edhe panelistët e tjerë. Po, zoti Nikolaj për ta përfunduar se duhet jap fjalën. Jam dakord shumë me zotin Bajraba, sepse në studimin e fundit të Bankës Botërore, Shqipëria del vendi i fundit për sa i përket produktivitetit. Edhe me poshtë Kosovës jemi. Dhe e dyta, ne nuk na detyron as njeri, as qeveri, as njeri, që ne të arrisim pagat punëtorëve. Ne pagat punëtorëve arrisim bazë të rritjes së produktivitetit të tyre. Nuk janë produktiv për ta kuptuar. Flori, të lutem, do të thënë për ta orientuar dhe bisedën. Nuk janë produktiv punëtorët në rastin tënd, domethënë. Pse janë produktiv? Kush e marr? Aurora, po ti bëj pyetje. Një sekondë, të lutem, kjo çështja e produktivitetit. Dhe më përgjigjet bizneset inteligjente investojnë në kapitalin njerëzor. Për ta bërë produktiv,
bizneset inteligjente dhe bizneset të rregullta investojnë për kapitalin njerëzor. Ata bëjnë produktiv. Nuk mund të bësh punëtorë vetë produktiv. Okej, do të përgjigjet Flori dhe fillim se ishte pyetja për Florin. Ne pranojmë vështirësinë që ka biznesi për pagat. E disa është investimi i bizneseve për formimin e forcës së punës, disa është 0.04%. Jo paralel. Ka shumë probleme tjera që biznesi mund të përfitoje dhe të rrisi pagat. Nuk mund bëhet produktiviteti se do biznesi apo do qeveria. Po, Flori, qofse ke një reagim. Urda? Qofse ke një reagim, do me thënë, për pjesën që biznesi nuk investon në letemi në trajnimin, në kualifikimin e forcës punëtore. Nuk është as pak e vërtet, i bitë të fyem 400 sa biznese fason që janë ba një mark dhe janë ba vendimtarë në Europë, në Itali dhe në Gjermani. Nuk është se biznesi nuk din. Problemi është që duhet kemi parasysh për të formimin profesional, një punëtor nga zero, ne kemi të bëjmë me punëtor në nivele analfabetizmit. Për të na sjellë prodhim, ne na duhet të harxojmë 300 deri 400 euro në muaj. Dhe normalisht ne duhet të shpenzojmë për këta punëtor dhe nuk ngrihen pagat me vendime qeverie, as me vendime këtë vit 30%, vitin tjetër 40%. Kjo rritet vetëm me një politikë të sapt në përsa i përket kategorizimit pagave. Është në logjik të diskutimit. Është në logjik diskutimit. Zoti Zekja, kisha një pyetje. A mund të më thuash se sa e ka fitimin, marzhin e fitimit vjetor një kompani italiane, pra një investitor italian në Shqipëri, fasonerie, sa e ka marzhin e fitimit vjetor dhe sa e ka fondin e pagave? Fondi pagave zën rreth 70% të xhirës mujore dhe fitimi mujor apo vjet mujor është nga 5 deri në 7%. Janë disa unë do të referoja vetëm disa të dhëna të lutem Aurora sepse është një çështje që duhet diskutuar, duhet ndalur te kjo pjesë. Mund të thuhet sipas të dhënave që ju keni referuar, ka fitime miliona euro kompanitë përfaqësuesit e kompanive italiane në Shqipëri, ndërkohë që pagat e punonjësve të tyre janë mizerabël. Dhe kjo duhet diskutuar. Mizerabël nuk e di, varet nga këmbëvështrimi, po ne kemi punëtorë që po dalin pension, po kemi punëtorë që gëzojnë shtatzanin, kemi punëtorë që pra varet nga kompania në kompani. Marrin kredi dhe nuk ajo çështja mizerabël është relative. Po të krahasojmë pagat e fasonve, po themi me hotelerit, me ndërtimin po deshët, me gazetarinë sa paguhet një gazetar terreni, po të marrim me policit private, mund të shohim që paga e biznesit nuk është as pak mizerabël. Zonja Mjeshtri, ju lutem. Duke pas parasysh dhe diçka tjetër që biznesi fason siguron 12 muaj paga në vit. Një kohë që as ndërtimi, as biznes tjerë nuk arrin të sigurojnë këte. Plus pastaj janë edhe paga 13-a. Okej, shkurtimisht Unë do dal nga krahasueshmëria me sektorëve fason ndërtim, nuk do t'i futem kësaj gjë, do ta marr pak në nivel parimor këtë gjë, çështjen e produktivitetit. Sigurisht që produktiviteti ka dy janë përgjegjësit kryesor. E para njëherë i pari, sigurisht që është punëdhënësi, politikat që punëdhënësi merr për rritjen e produktivitetit të ndërmarrjes ku një ndër të dhënat kryesore janë të investojë në forcën e tij punëtore, por ama nga ana tjetër kemi të bëjmë edhe me sindikata, të cilat kanë gjithashtu një përgjegjësi për të rritur përfaqësueshmërinë e tyre dhe për të rritur aftësinë e të përfaqësuarve të vetë për të negociuar në mënyrë kolektive. Pra, momentalisht në Shqipëri, edhe në ato momente kur kemi sindikata dhe sindikatat janë në marrëdhënie të drejt për drejta me punëdhënësit ose organizata punëdhënësish, po marrim direkt me punëdhënësin, kontraktimi kolektiv ndodh në mënyrë fiktive, duke mos prodhuar realisht as rritet produktivitetit të ndërmarrjes, se do të përkthehej më pas në rritje të pagas dhe kushte më të mira për punonjësit. Qartë, hapësirë publicitare rikthehemi në Ekopolitikë në pjesën e tretë, do të mbetemi në këtë debat. Administrata shtetërore është e vetmja në Shqipëri që punon më pak se 40 orë në javë. Të gjithë sektorët e tjerë e kapërcejnë këtë kufi. Një raport i Institutit të Statistikave për koston e punës në Shqipëri jep të dhëna dhe për orët e paguara në vend,
sipas aktivitetit ekonomik, që i referohet vitit 2017. Në Shqipëri punohet mesatarisht 2173 orë në vit, ose rreth 42 orë pune në javë. Aktiviteti ku punohet më gjatë është ai i pasurive të patunshme, me 2247 orë gjatë gjithë vitit. Më pas renditen industria nxjerrëse dhe ajo përpunuese, me përkatësisht 2231 dhe 2222 orë. E gjatë është dita e punës edhe kur je i punësuar në tregti, me 2215 orë në total, ose gati 42.5 orë në javë. Ndërtimi, përveç se është nga natyra një aktivitet i lodhshëm, ka dhe orë relativisht të gjata pune, 2204 në vit, ose 42.4 orë në javë. Edhe nëse punon në bank apo sigurime, je i detyruar të rish në punë më gjatë se 40 orë në javë. Për këtë aktivitet, orët mesatare vjetore të paguara janë 2192 në vit, ose 42.1 në javë. Shëndetësia është një tjetër aktivitet me orë të zgjatura, prej 2174 në vit, ose 41.8 në javë. Pas administratës që i gëzohet një periudhë më të shkurtër në punë në krahasim me të tjerët, aktivitetet që punojnë më pak orë janë akomodimi dhe shërbimi ushqimor, 2130 orë, ose 40.9 orë në vit, dhe arsimi me 41.3 orë në javë. Rikthehemi në Ekopolitikë, sa produktiv janë shqiptarët? Pam një insert të dhënat e Institutit Statistikave në këtë studio, pak minuta më parë u ngrit edhe shqetësimi që shqiptarët janë pak produktiv pavarësisht orëve të punës dhe si rrjedhim nuk meritojnë të paguen për te produktivitetit të tyre. Të dhënat zyrtare, jo vetëm të institucioneve vendase, por edhe ato të institucioneve ndërkombëtare na rendisin në vendin e fundit në rajon, por edhe më gjerë për sa i përket, jo vetëm pagës minimale, por edhe pagës mesatare, insertin do të ja pak më vonë. Përpara se diskutoj këtë çështje, do doja një lidhje me zotin Nikolaj për dhënë një reagim lidhur me shqetësimin që ngriti zonja Mjeshtri për rolin shumë të dobët të sindikatave, për sa i përket kontratave kolektive, por edhe le të themi imponimit të institucioneve për përmirësimin e kushteve të punëtorëve. Është pjesërisht e vërtet, pasi normalisht sigurisht që ne këtu jemi grupe interesi të kundërta. Unë e shoh nga aspekti sindikal, zonja Mjeshtri shikon nga aspekti civil. Konkretisht ishte një qëndrim i drejtë për drejtë. Jemi në pozitat të njëjta akon, sepse mbrojmë të drejtat e punonjësve shqiptar dhe nuk besoj që mbrojmë të drejtat të punonjësve ti kemi të ndarë, ti të kesh të tut dhe unë të kem të mitë. A jemi duke folur madje, unë do t'jap rolin e liderit sepse historikisht qoftë dy konfederatat e mëdha kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në mbrojtjen e të drejtave të punonjësve. Tashti unë jam duke folur, jo në rolin e një aktori të ri që është futur në treg si shoqëri civile, por në rolin e asaj duke parë historikisht si ka ardhur ky proces. Sa mbrojnë të drejtat, i mbrojtjes së të drejtave të punëtorëve. Sa mbrojnë të drejtat. Një gjë, kjo është si puna priftit me fshatarin. Ne jemi fshatari, nuk jemi prifti. Ne vujmë atje, nërsa ju keni mundësi me përkthyë në i projekt. Se nuk duat të diskutimit ju apo ata. Jo, absolutisht, asë unë jemi duke folur për punonjësit. Roli i sindikatave, kolla. Produkti realiteti shqiptar, produkti noshta më i godituni publikisht, por dhe më i pamështetuni politikisht, pasi fatmirësisht sindikatat nuk janë pishta politike dhe as të dërguar ambasador politikës në asnjë vend, në lidhe me përçarjen apo propagandimin apo mbështetjen e punëtorëve, kështu që ne jemi pjesë e realitetit. Është e vërtetë që s'ka sindikata prefekte, as nuk mund të ketë në një shoqëri me probleme të theksuara, por sindikatat po përpiqen maksimalisht, por fatkeqësia ajo që edhe sot doli në Këshilli Kombëtar të Punës dhe kemi shpresë të realizohet, është që në Shqipëri nuk ka një ligj të mirëfillt se si organizohet, si vepron, si regjistrohet, si kontrollohet, si organizohet në sindikat. Dhe fatkeqësisht në Shqipëri janë 86 sindikata apo 100 nuk e di se sa janë, të grupura si cila parti, si cili drejtor, si cili organizatë. Okej, në rregull, por se dua të ndajmë shumë në pjesën e strukturimit të sindikatave shqiptare. Ajo që më intereson është mbështetja dhe mbrojtja të drejtave të punonjësve shqiptar. Nëse vim ke mbështetja, të dy konfederatat e mëdha kanë bashkëpunuar dhe janë treguar bashkëpunuese me gjithë qeveritë e kohës, janë përpjekur të zbatojnë konventa, statut, kodin e punës, kontratat kolektive, është e vërtetë që janë formale, por nuk ka asnjë ligj për kontratin kolektiv fare. Është një lloj si për sindikatat. Dhe është këtë fare lehtë të flasësh, është po aq e vështirë për të realizuar, për të kemi minutat e numëruara, kemi çështje të tjera. Zonja Çaushi, ka raste që vinë tek ju në Shërbimin Kombëtar të Punësimit dhe nuk e pranojnë punën për shkak të pagës?
Po, ne kemi numër refuzimesh, sidomos kohët e fundit e kam vërejtur të paktën më aq sa periudhë kohë kam unë atje në institucion. Është vërejtur sidomos në kontingjentin që doli nga ishte ndihma ekonomike, edhe ishte çuditshme sepse domethënë ne morëm iniciativa bashkë me bashkinë dhe me Shërbimit Social Shtetëror për t'i drejtuar dhe riorientuar drejt tregut të punës nëpërmjet zyreve të punësimit dhe hasëm me një numër të konsiderueshëm refuzimesh, ishte një fenomen i cili e bën edhe një herë të qartë këtë pjesën e asaj që thamë që është çështje kulture, është çështje pasiviteti. Çfarë punësh kanë refuzuar? Por jo vetëm kaq. Çfarë punësh i ofruan dhe ata e refuzuan? Në përgjithësi, të gjithë punët që ofrohen për ata punëkërkuesit që paraqiten janë brenda profileve dhe profilizimit që ata kanë. Konkretisht, nëse ta kuptojmë më thjesht për teleshikuesit, sepse ne nuk është se i dimë se çfarë kategorish keni ju që mund të diskutojmë. Kanë kundërshtuar një punë krau, kanë kundërshtuar punën e pastruesit, punën e fasonistit, çfarë lloj pune kanë refuzuar? Çdo lloj punë të cilat janë paraqit në bazë të profileve dhe nëse është paraqitur për bashkësinë, në përgjithësi është e këtyre. Në përgjithësi është e këtyre, sepse kanë qenë edhe nga ato kontingjente të dalë nga ndihma ekonomike që kanë qenë grupe vulnerabël. Dhe në përgjithësi ka qenë kjo kategori që ka refuzuar, edhe për ne ka qenë një fakt interesant për të studiuar dhe për të parë kush kanë qenë edhe argumentat, po unë do thoja që është shumë e rëndësishme që këto kategori të orientohen dhe të këshillohen edhe me politikat, edhe me kodin e punës, edhe të njohin punën. Kemi pas dhe raste të tjera, do ta theksoja edhe këtë rast, kur janë paraqitur, kanë shkuar, kanë bërë intervistën, kanë pranuar ta fillojnë një punë dhe me të filluar punën ditët e para e kanë lënë. Dhe kjo vjen edhe për shkak të mungesës kulturës me kodin e punës, me disiplinimin e punë, me oraret edhe me gjithë praktikat e tjera. Nuk besoj se është e përgjithshme. Këto janë raste sporadike, po unë do doja të ngriha një pyetje që në për aq kohë sa kanë funksionuar zyrat e punësimit vitet e fundit, sa përqind të kërkesave kanë realizuar, kanë gjetur një vend pune? Sa përqind janë sistemuar në vend pune? Sa funksionale janë tek e fundit zyrat e punësimit? Do thoja rreth 60% ka qenë e plotësuar oferta kundrejt punësimeve, domethënë punëkërkuesit, vendet e lira të punësimit kundrejt ofertave, le të themi, ka qenë mbi 60% që është një shifër e mirë. Ndërmjetësimi Shërbimi Kombëtar i Punësimit, paktën nga statistikat që publikon administratori që publikon vetë dhe publikon dhe një stati, ndihmon rreth 10% të forcës të papunëve. Pra që u gjen punë, rreth 10% të papunëve, të cilët janë të punëkërkues vulnerabël që nuk gjejnë dot vetë punë në punët që një shifër shumë e ulët krahasuar me totalin e papunëve në Shqipëri, ja? Jo, 10%? Shko, 10% janë njerëz që janë këta 10%. Pra, Shërbimi Kombëtar i Punësimit u gjen punë rreth 15.000, 20.000, nga 10.000 deri 20.000 të papunëve në vit, të cilët nuk gjejnë dot vetë punë. Pra, nuk është e krijuar në vend e pune. Shërbimi Kombëtar i Punësimit gjen të papunin, gjen të vendin e punës dhe i thotë hajde këtu, ti do shkosh këtu. Pra bashkon kërkesën me ofertën. Pra nuk është e krijuar në vend e pune, por ata të papunë që janë në treg dhe për të cilët ka vend e pune të lira i merr i çon punë. Pra bëhet fjalë për punësimin atyre personave të cilët vinë edhe kërkojnë punë në zyrën e punës, ndërsa 10% që është kundrejt gjithë atyre që janë të papunë. Shifrës që paraqetin stati. Balbona. Jo, në qëse kjo shifër është 60% edhe kjo është fakt, atëre kjo është shumë e kënaqshme qeveria. Atëre rikthehemi pastaj te pyetja se thotë kryeministri ka punë po s'ka profesionist? Po, atëre Aurora, meqense sepse ka qenë publike që ka kaq roz situata, atëre unë ngri një pyetje tjetër, pse duhet shqiptarët largohen nga Shqipëria dhe pse po hiqin dita ditës shqiptarët nga Shqipëria? Kjo është një pyetje që ajt japin përgjigje. Një nga çështjet që është ngritur dhe në një nga raportet e Bankës Botërore ka qenë edhe cilësia e punës edhe punët e qëndrueshme. Cilësia punës çfarë nuk kuptoni? Rikthehemi prapë te kushtet. Janë pagat e ulta? Edhe pagat, edhe produktiviteti i punës. Pra janë të lidhura. Ka nevojë të brendshme tregu i punësimit për revolucionarizim, në mënyrën për të standardizuar jo vetëm mekanizmin se si ti punon, domethënë për të vendosur standarde në kompani që shumë pak kompani të mëdha kanë standarde, punëve dhe nga ana tjetër, pra pas ka nevojë tregu edhe për të rritur pagat. Në qoftë se ti je i kualifikuar, familja jote ka harxuar shumë lek për të shkolluar ty, je trajnuar jashtë shtetit, ke shpenzuar, nga ana tjetër kërkon një vend pune dhe vendi i punës nuk justifikon, paga e vendit të punës nuk justifikon mbulimin e kostove të jetesës, sigurisht që ka nevojë tregu i brendshëm për revolucionarizim të sistemit pagesave. Kosta, duhet të rritur pagat, pastaj le të themi të vjemi në punë dhe të dukemi sa produktiv jemi. E kundërta e asaj, unë nuk do ta shikoja, sepse nuk
Nëse është dikush në Shqipëri më interesuar për të rritur pagat është qeveria. Tani qeveria nuk është aq idiote, sa të mos e kuptoj që po të rrisi pagat, shto numrin 20. Ti e ke kuptuar që qeveria s'është idiote, gjithë shqiptarët kanë kuptuar që është një qeveri idiote. Më të interesuar si qeveria për rritjen e pagave nuk ka. Po, atëherë pse se ka rritur pagën asnjëherë? Sepse pagat nuk rriten thash me dëshirë, as mënyrë populiste. Atëherë lëm shqiptarët të reagohen. Si thoshte ai që përmendë Dakor, ishte periudha me që shqiptarët do vajnë për të rënuar ekonominë, por pagat rriten në paralel dhe në përshtatje me aftësitë paguese të ekonomisë. Atëherë ti ke shqiptarë, se si kemi aftësitë, tregu pas ka shumë vende pune, i kemi të pakualifikuar forcën punëtore dhe ne kemi shqiptarë. Se kjo është logjika që kushton këtu. Ka shumë. Ore, zotri, dhe njerëzit, ju jeni ekspert, problemet e ekonomisë nuk zgjidhen. Atëherë, po diskuto këtu për një mekanizëm të qëndrueshëm se cila është strategjia e kësaj qeverie për ta vajtur të lidhur me vendin e vet. Dhe për ta zhvilluar këtu iniciativën si përmarrëse dhe ekonominë. Të lutem, më thuaj strategjin, cila është strategjia? Sepse jemi duke dalë në pikën 0 nga nisëm në 90-ën. Në 27 vjet nuk kemi përgjithësisht se kemi xhiruar në boshlik. Kemi trashëguar tranzicion të vazhdueshëm me skandalin dot. Okej, zëna mishte. Po sepse është një kulturë qerthulli. Dhe kjo kultura e qerthullit që po e bëjmë dhe ne këtu në studio, pa lejuar as njeritetin të kuptojmë, as ata që na ndjekin, kjo është pjesë e kulturës shqiptare. Edhe duhet ta pranojmë ne këtë gjë. Tani paga, pjesë e kulturës shqiptare. Ja, kjo pjesa e kulturës shqiptare është pikërisht kjo gjëja që të mos fokusohemi tek thelbi, por të merremi me... Kush është thelbi? Sepse secili ka argumentin e vet, dhe këtë duhet ta kuptoni. Thelbi i parë është që sigurisht thelbi i parë është ai që thot profesor Kosta, që të ketë punë në Shqipëri. Edhe këtu bashkohemi të gjithë që në Shqipëri duhet të ketë dhe duhet prodhohet. Por që të krijohen vende të reja pune, sigurisht që ekonomia duhet të ketë mundësi për t'i krijuar ato. Përveç kësaj kemi problemin tjetër që ndodhemi në një rrjedhicion, që kemi rritje ekonomike 4% dhe nuk kemi vende pune. Në marrëdhënie sigurisht nuk reflektohet në punësim dhe këtë ta thonë gjithë. Asgjë kur aq. Por ama do të pranojmë që kemi rritjet më të larta të rritjes së numrit të punësuarve 4-5 vitet e fundit. Mund të jetë formalizim, Kosta? Jo, nuk është. Tani duhet bëjmë dakord, është formalizim, ajo që thamë në fillim, është krimi vendeve të punës. Paga është njëra nga standardet, paga është njëra nga cilësitë e punës, ndërkohë që meritet e më të larta të punësimit të vend. Njëra të punë që kanë rregull gjatë 30 vjetëve të fundit. Okej, po, zënë. Ndërkohë që theksi gjithashtu do të jetë tek standardet e punës, tek fryma e punës, tek kultura e punës, dhe kultura e punës është një kulturë që po përmirësohet, është një kulturë që po i ndihmon palët që janë pjesë e marrëdhënieve të punës, sepse që të dyja palët kanë nevojë për ndihmë, pra edhe punëdhënësi, edhe punëmarrësi. Me 42 orë ishte mesatarja, me 42 orë ishte mesatarja e statit. Jemi punëtor apo dembel me këtë mesatare? Tani me këtë mesatare kjo tregon e para që ato që janë standarde të ligjit shqiptar të punës nuk respektohen, sidomos në sektorin privat. Dhe kjo tregon që punëtorët shqiptar, pavarësisht se etiketohen ose stigmatizohen si jo produktiv, si dembela, apo ku diun se çfarë, janë punëtorë që po punojnë më shumë se sa norma e caktuar me ligj. Dhe ky është gjithashtu një fakt. Jo, unë nuk e kam me askënd, absolutisht. Që janë jo produktiv, sigurisht që kjo ka të bëjë... Jo, ky është një realitet, dhe ky është një realitet që reflekton gjithashtu nevojën për të fokusuar punën, për të sjellë punën në vëmendje të gjithë politikave, jo vetëm qeverisëse, po dhe politikave rregulluese të tregut të punës, politikave të punëdhënësve dhe politikave të gjithë aktorëve që merren me ngritjen e punëmarrësve. Sepse unë po ngrezërin falni, po doja ta thoja këtë gjë. Tani me që Valpona ka qef dhe ta politizoj problemin, po them. Është shumë komplekse kjo gjë, s'mund ta lëm as vetëm qeverisë, as vetëm punëdhënësve, as jemi pjesë e një sistemi dhe të gjithë bashkë duhet kontribuojmë që ta përmirësojmë. Nuk e vën gishtin te plaga, sepse realisht do ta vësh gishtin te plaga tamam. Të tregoj dy plagë për politikë, dasësh për politikë. Nëse e lëm politikën në këtë lloj studiosh bëj të të tregoj dy plagë të ekonomisë shqiptare, për të cilat nuk ka nevojë të bëhet debat politik, nuk ka nevojë që, sepse çfarë po thotë, po thotë që qeveria tani po blasfemohet, sigurisht ka të gjitha fajin qeveria dhe opozita po del tani që sigurisht opozita është shpëtimi. Sigurisht opozita nuk ka qenë gjysmën e këtij dhe dalim sërish te qertulli. Dalim sërish te qertulli. Këto janë ato politika që bëhen qertull. Ne shkomas me të opozitës. Të themu dy plagë të ekonomisë shqiptare që zgjidhin tjetër për të diskutuar dhe analizuar se çka ka ndodhur në sistemin për qeverisë të PD-ja. Po marr dy të dhëna.
Po më rezulton më i mirë jama, deri për momentin. Po të marrë dy të dhëna, që tregojnë me të vërtet probleme strukturore, ekzistenciale të ekonomisë. Strukturën e ndërmarrjeve që punësojnë më shumë punëtorë. Merë po të duash, 10 punëdhënësi më të mëdhenj, 100 punëdhënësi më të mëdhenj, 200 punëdhënësi më të mëdhenj në Shqipëri, dhe çfarë do shikosh? Janë ose kompani shtetërore, tip Është e tjera, ose janë kompani lotosh, bastesh dhe... Që nuk sjellin... Call center. Pra, janë kompani jo prodhuese. Dhe debati, nuk do të... Debati, dhe kjo çështje nuk zgjidhet duke thënë që qeveria është gabim dhe opozita. A duhet këtë një orientim nga qeveria për sa i përket kapitalit? Po ky duhet një orientim i qëndrueshëm i të gjitha qeverive. Dhe këtu duhet një studim. Ku duhet orientuar ekonomia e vendit drejt industrisë prodhuese, siç është orientuar ekonomia maqedonse. Ekonomi konkuruse, produse konkuruse, që të minimizosh deficitin tregtar. E dyta, ka botuar i stati para pak ditësh të dhënat për produktivitetin, dhe çfarë rezulton? Shqiptarët, pra një punëtor shqiptar prodhon mesatarisht 4 milion lek në vit, ose 20 milion lek të vjetra. Po çfarë ndodh? Shikoni sa prodhon një punëtor shqiptar që punon në industrinë nxjerrëse. Prodhon 70 milion. Dhe një shqiptar që punon në industrinë përpunuese prodhon 2.8 milion. Pra, gati 3 herë më pak. Ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë që industrisë nxjerrëse i është dhënë një prioritet shumë i madh. Është investuar sepse produktiviteti rritet me investimet në asete fikse, rritet me teknologjinë, rritet dhe me kualifikimin e forcës punës. Pra, industrisë nxjerrëse i është dhënë një prioritet shumë i madh. Kënarën dhe kompanit tuaja, marrin, shfrytëzojnë pas... Dhe ndërsa industrisë përpunuese nuk i është dhënë prioritet. Dhe ka produktivitet të ulët. Çfarë tregon? Kjo tregon që ekonomia jonë është orientohet drejt një ekonomie që t'i nxjerrim pasuritë kombëtare në toksori që kemi, minerale që kemi, dhe t'i eksportojmë si vend të para për përpunuar. Në një kohë që duhet që t'i nxjerrim, sepse jemi të bekuar që kemi këto pasuri, t'i nxjerrim, t'i përpunojmë dhe t'i eksportojmë. Në tokën më të pasur në botë është populli më i varfër, të lutem, ma shpjego pak. Okej, atëherë të lidhem pak me zotin Nikola dhe me Florian Zekian. Zoti Nikolaj, sa produktiv janë shqiptarët? Sa produktiv janë punojësit shqiptarët? Normalisht punojësit shqiptarë është e vërtet që nuk janë aq produktiv, por janë produktiv krahasuar me rajonin, por problemi është, do ta filloj nga kjo fundit që tha profesori. Nuk është e vërtet që industria nxjerrëse është kaq produktive sepse është investuar, por industria nxjerrëse ka të bëjë me konjunkturën e tregut dhe me korrupsionin e qeverisë. Pasi qeveria gjitha kontratat koncesionare në industrinë nxjerrëse duhet t'i japi për nxjerrjen dhe përpunimin e produktit. Fatkeqësisht janë bëha kontratat për nxjerrje dhe përpunim produkti dhe eksport, por në nxjerrje dhe eksport pa përpunim. Në kohë përpunimit brendshëm i rritet vlera dhe 4 herë më shumë. Kemi vlerë shtuar produktit. Dhe nëse do rritet 4 herë më shumë vlera shtuar e produktit, sigurisht që do të rritet dhe produktiviteti i kahut punës. Zoti Nikola, faji i punonjësve për produktivitetin e ulët nëse do ta marrin të mirëqen apo i strukturës, të lutem. Më dëgjoni. Faji i politikave qeverisë është faj i politikave qeverisë, faj është e vërtetë se ka probleme strukturore në rast se punëtorët nuk mund rregullojnë probleme strukturore që ka ekonomia. Punëtorët mund ngjizorin, mund protestojnë, mund kundërshtojnë, por janë udhëheqësit shtetëror, qeveria, ministritë e saj që bëjnë politika, qeveritë e radhës që duhet bëjnë politikat e vazhdimësisë, jo politikat e reja çdo qeveri. Dhe to probleme mund të eliminohen kështu. Nëse ne do të presim që punëtorët bëjnë dhe politika zhvillimit ekonomik, politika strukturore të ekonomisë, thirrje të investimeve, rregullim taksash, probleme të cilat nuk janë probleme të punëtorëve, atëherë besoj që kemi kapur nga bishti problemi. Okej, me Florian Zekian një lidhje. Flori, pse nuk janë produktiv punojësit shqiptarë? Është faji i strukturës së ekonomisë, e thon ndryshe sepse kemi kompani të cilat kanë një nivel të ulët produktiviteti, është faji edhe brenda vetë bizneseve që kanë një teknologji të dobët dhe për këtë arsye bën pastaj që krahu i punës mos arri të gjenerojë shumë njësi prodhimi edhe kosto më të ulët për njësi. Ku qëndron i gjithë problemi? Problemi është
unë flasë për biznesin tim, po është do më thënë gjithë bizneseve. Produktiviteti ullët është për nivelin e ullët të profesional që ka veç Shqipëria. Ne kemi të bëjmë me punëtor dherë në kushtet e analfabetizmit. Jo pa të mendojmë që ne të pretendojmë për teknik të mesëm apo për teknik të lartë. Atëherë, dhe normalisht jam shumë dakord me kryetarin e sindikatës që kjo duhet vi me politika orientuese nga ana e qeverisë që njerëzit të orientojnë drejt arsimeve profesionale dhe jo drejt arsimeve të larta, sepse gjithë nuk do shkojnë në universitet, gjithë nuk do bëhen jurista, gjithë nuk do bëhen ekonomist, gjithë nuk do bëhen gazetar. Atëherë duhet që një politikë orientuese shumë largpamse, jo të mendoj veç për 4 vjetë që ka do jetë në pushtet, po për politika me afat gjata që njerëzit të orientojnë drejt punës. Normalisht ne nuk po bëjmë asë gja të veçan, ne nuk po shpikin ujë nxehtë, ne po bëjmë atë që ka ba Gjermania, atë që ka ba Italia, atë që ka ba Franca, dhe janë në ato nivele që janë sot falë produktivitetit në punë. Po Valbona, ta fjallën pasaj. Për të ashtuar me që semi në të kontekstin e kraut të punës edhe standartizimit të punësimit, do të vija theksin të fakti që shqiptarët kanë shkallën më të lartë të indeksit inteligencës dhe nuk do të pranoja kur se si që shqiptarët janë më pak të kualifikuar. Shkollat shqiptare janë të shkollat më të mira në qoftë se do të mbetemi te pjesa e zbatimit dhe e mësimdhënies së kurikulave ashtu sikur se kanë qenë. Nga ana tjetër, çfarë unë shoh handikap është fakti që të kompanitë serioze që operojnë në tregun shqiptar, që kanë një numër të lartë të punësuarve, janë kompani të cilat nuk i përshtaten standardizimit dhe filozofisë që të operojnë në një treg të hapur, sikurse do të jetë ai i Bashkimit Evropian. Nuk janë kompani të cilat akoma nuk e kanë kuptuar që produktiviteti dhe rritja e fitimit të tyre është sinergji e punës në grup me punojësit që paguajnë. Pra është fali kompanive, le themi iniciativës individuale të biznesit vetë? Është munguar nga vetë kompanit. Shumë pak kompani shqiptare që kanë një numër shumë të lartë të punësuarve në tregun e punësimit, kanë departamente të kërkimit dhe kërkimit shkencor. Pra, kemi një kulturë të tërë të munguar, e cila do të duhet të vi nga brenda kompanive, të cilat do të duhet të aplikojnë filozofinë e standardizimit të edukimit punëtorëve. A duket sikur është një rreth vicioz në kushtet kur ne kemi gati 90% dhe të strukturës së ekonomisë, bizneset vogla dhe të mesme janë biznese familjare, të cilat punojnë burrin, gruan, një fëmijë, maksimumi shkon një deri pastaj ndërmarrjen e tregut shqiptar, që akoma nuk ka ardhur, por momentin është koha për të folur për këtë. Pse? Sepse shumë kompani shqiptare do të përballen në momentin që hapen negociatat për integrim në Bashkimin Evropian, do të përballen me një treg agresiv të fuqisë punëtore të kualifikuar, të pagave që janë mesatarisht shumë herë më të larta se sa tregu shqiptar. Pra, shumë kompani shqiptare do të falimentojnë në qoftë se nuk marrin sot hapat për kualifikimin e punonjësve të tyre. Kështë drejt, dhe ne kemi një gjë që ne kualifikimin e punonjësve, në fund për një gjëra kualifikimin e punonjësve e kërkojmë nga qeveria. Formimi profesional i forcës së punës është detyrë e sektorit privat. Absolutisht. Dhe ndërsa ne e kërkojmë nga qeveria, dhe e disa harxhon sektori privat, e disa pjesë e kosës, çfarë pjesë të kosës së punës përbëjnë shpenzimet për formimin profesional të punonjësve? 0.4%. Ndërsa pagat përbëjnë 84% të kostos së punës, shpenzimet për formimin profesional përbëjnë 0.4%. Pra akoma nuk e ka kuptuar sektori privat që investimi për forcën e punës është investim, nuk është barë. E konsiderojmë barë, e konsiderojmë shpenzim të tepër. Pra shumë kompani të cilat kanë miliona euro fitime vjetore nuk mendojnë që duhet të hapin departamente të kërkimit shkencor dhe edukimit apo trajnimit të punonjësve të tyre për t'i standardizuar tregun evropian. Pra janë kompani të cilat xhirojnë miliona euro fitime vjetore dhe operojnë në kushte primitive. Zëna Çaushi, çfarë po bëhet? Profesor, fal, Aurora. Unë desha të rëgjoj pak profesorit që nuk është e vërteta, jo? Sepse po të shkosh të punosh tek Mercedesi, normalisht Mercedesi nuk i jep instruksionin. A i merr nga bankat e shkollës, të cilat i e përgatisin në një fazë të mjaftueshme, për pastaj për t'i specializuar për... Kështu që gjithë bara nuk do t'i bi biznesit. Atëherë po t'ishte ashtu, atëherë i bi që shkollat profesionale të mbylleshin, që nuk ka... Çfarë shansi e duan?
Shteti ka shkolla profesionale, shteti ka qendra të formimit profesional, por formimi profesional i forcës së punës nuk është detyrë vetëm e shtetit, është detyrë e sektorit privat. Punëdhënësi duhet të formojë forcën e vetë punës, ta kontraktojë dhe për pjesën e formimit, që të mos i iki, që kur investon për formimin e tij, ai ka një kontratë pune që unë ti që më ke formuar, nuk i iki kur të dua unë nga puna, por kam një kontratë që më detyron që investimin që kam marrë ta kthej. Pra, dhe kjo mund të thuash nuk është e vërtet, por i stati të thotë që sektori privat harxhon 0.4% të kostës së punës për formimin profesional. Këtu nuk e ndryshojmë dot. Atëherë çfarë duhet në shkollat profesionale? Qose duhet bajnë gjithë ne, atëherë çfarë duhet shkollat? Ai në shkollë profesionale, po pse ai se merr një diplomë në shkollë do formohet dhe gjithë jetën ai do vëj me ato njerëz që kanë marrë në shkollë? Shkollat industriale dhe shkollat profesionale janë baza që duhet na sjellin ne, duhet të jenë ato brumatriçe që na sjellin. Sot në treg konkurrohet me shprehi dhe shprehit formohen, merren bazat në shkollë dhe pastaj formohen shprehi gjatë punës, nëpërmjet punës, pas punës. Procesi i punës është një proces formimi i shprehish. Këtë do ta kuptojë edhe sektori privat në Shqipëri, që e ka për detyrë të vetë organike formimin e forcës së punës. Është një investim që i kthehet sektorit privat. Profesor, një e fundit, ne kërkojmë teknik të mesëm, kërkojmë rroba qepës, ne na vinë gazetar, në punë na vinë parukier, çfarë lidhje kanë me sektorin, me ato 400 sa ndërmarrje fason që e punojnë në Shqipëri. Ky është problem tjetër pastaj, ky është problem tjetër. Faleminderit Flori, hapësirë publicitare, pas rikthehemi në studio diskutojmë sërish për këtë çështje. Shqipëria është vendi me pagën mesatare më të ulët në Evropë dhe në rajon, të dhënat e Wikipedias, të cilat i referohen të dhënave të instant dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar nxjerrin në pas dhe në Shqipëri, paga mesatare mujore kap nivelin e 347 eurove, ndërkohë vendet e rajonit kanë një pagë mesatare më të lartë, duke nisur nga Kosova me 405 euro, Malizi me 509 euro dhe Serbia me 407 euro. Nga të dhënat konstatohet se paga mesatare në Shqipëri është më e ulta në Europë, me përjashtim të Bielorusis, Moldavis dhe Ukrainës. Vendi me nivele më të larta të pagës në Evropë renditet Zvicra me 4.421 euro në muaj, e ndjekur nga Islanda dhe Norvegjia. Sipas të dhënave, paga në Shqipëri e llogaritur me shpenzimet e përditshme mbetet sërish më e ulta në Evropë, çka tregon se kosto jetesës në Shqipëri është mjaft e lartë në krahasim me pagën. Qytetarët shqiptar paguhen pak, ndërsa çmimet e produkteve janë të larta duke vështirësuar jetesën. Përsëri, Malizi e ka më të lartë pagën sipas fuqisë blerëse, çka do të thotë se qytetarët në këtë vend e kanë më të lehtë të përballojnë blerjet e ditës, pasi rroga është e mjaftueshme për të blerë produkte të ndryshme. Rikthehemi në Ekopolitikë në këtë pjesë të fundit, në fakt një insert paraqitëm edhe pagën mesatare. Në dy insertet që kemi dhënë në 30 minutën e fundit, kemi vënë krahasimet e pagës minimale dhe pagës mesatare të Shqipërisë krahasuar me vendet e rajonit, por edhe me vendet e Bashkimit Evropian, drejt të cilës një union dhe i cilit aderojmë. Në të dyja rastet dhe për pagën minimale dhe atë mesatare, Shqipëria ka nivelin më të ulët. Por le të rikthehemi një herë edhe te pjesa e shkollave profesionale dhe kualifikimeve, trajnimeve, pas rikthehemi te çështja e pagës. Zënia Çaushi, duket sikur ka dy qëndrime të kundërta. Paktën nëse është roli i biznesit që duhet bëj trajnimin e punonjësve dhe punëtorëve shqiptar, apo duhet ta bëj këtë qeveria? Për mendimin tim, roli i zhvillimit është individual, i arsimit, qoftë në fushën profesionale, qoftë në fushat të tjera të arsimit. Edhe sistemi jonë arsimor nuk është se ka pasur pak probleme, si në sistemin e arsimit profesional, si në fushat e tjera, qoftë mjekësisë, ekonomisë, juridika, apo fushat e tjera. Arsimi nuk është se s'ka paraqitur problemet e veta dhe me forcën e punës pastaj dhe që ka gjeneruar dhe diplomat që ka gjeneruar. Sot është më lehtë të gjesh punë me diplomë apo punë në zanat? Për mendimin tim, ka vende pune në zanat, por
kemi një kontingjent shumë të madh personash që kanë mbaruar shkollat e larta dhe kanë një diplomë, të cilët e kanë shumë të vështirë të arigjejnë veten në një treg ku ka më shumë vende pune për shumë në profesione se sa të gjejnë këtë. Statistikat tregojnë që ata që kanë zanat gjejnë punë 2 herë më shpejt se sa ata që pa zanat. Të vazhdojë një koncept në lidhje me formimin individual. Personalisht mendoj që çdo individ e fillon vetë rrugën e zhvillimit të tij personal nëpërmjet një zhvillimi në një fushë të caktuar. Dhe më pas, me fillimin e punës, ai e zhvillon kualitetin e tij edhe me orët e punës që ka brenda një biznesi. Nga ana tjetër, për të mos e vënë edhe biznesin në një pozicion, domethënë totalisht sikur është përgjegjësia e tij, është një pjesë e përgjegjësisë së tij, po dhe zhvillimi i burimeve njerëzore brenda biznesit vjen pak me maturimin e tij në treg, edhe me pjekurinë e tij nga pikpamja e menaxhimit. Ajo është sfidë për çdo biznes, edhe në kompanitë ndërkombëtare, maturimi deri në konceptin e zhvillimit burimeve njerëzore si aseti kryesor që sjell produktivitet ka ardhur me kalimin e kohës. Por zhvillimi i burimeve njerëzore për hir të vërtetës ka shumë kosto nga ana bizneseve, kështu që dhe kjo duhet marrë në konsiderat. Duhet edhe bizneset vetë të fillojnë të planifikojnë le të themi fonde në mënyrë që të trajnojnë, sepse është aseti i tyre. Nga një biznes kam dëgjuar një shifër deri në 800 euro, shifër fillestare kualifikimit të punëtorit me fillimin e punës së tij. Në një studim që unë pata rastin të drejtoja në fakt në sektorin call center, pikërisht një pjesa më e madhe e punëdhënësve të këtij sektori shpreheshin për mos ndihmësën e shtetit lidhur me formimin profesional të rinjve që të cilët ata punësonin dhe ky formim profesional që bëhet nga vetë biznesi kishte një kosto shumë të lartë dhe ata përgjithsisht krijonin, por i të pyetur më pas, secili prej këtyre punëdhënësve me të cilën ne patëm rastin, a jeni drejtuar ju strukturave përkatëse për të krijuar platforma, kurrikula? Ata, asnjëri prej tyre nuk ishte ofruar, pra nuk që ofruar, as të Shërbimi Kombëtar i Punësimit, as në për zyrat drejtorit përkatëse rajonale, për të ofruar ose për të krijuar këto platforma që të mund të ndihmojnë, pra duhet një çik më shumë sinergji, duhet një çik më shumë besim, mendoj unë, duhet. Zoti Nikolla, do doja një lidhje për ta bërë pjesë diskutimit. Përsa i përket arsimit dhe formimit profesional, është baza themelore për harmonizimin e tregut punës për pas një treg punë fleksibël. Normalisht jam 2 probleme. Arsimi dhe formimi profesional i përket qeverisë dhe normalisht në Shqipëri akoma nuk ka shku 20% në nxënësve që shkojnë në shkollë, që shkojnë në arsim profesional, një kohë kur Bashkimi Evropian e ka mbi 40% të shifër. Dhe pjesa 2 që përket biznesit, është pjesa të mësurit gjatë gjithë jetës. Normalisht biznesi nëpërmjet investime për kapitalin njerëzor, nëpërmjet strukturave të tij të drejtimit dhe të menaxhimit, do të ketë një zyrë të posaçme për burimet njerëzore, e cila ka as punë për menaxhim dhe drejtim, ka edhe problemin e arsimit dhe formimit profesional, por kjo ka të bëjë me të mësurit gjatë gjithë jetës. Jo me arsimin dhe formim profesional të mirëfill, cilin është detyrë e shtetit, duhet të organizojë shteti, sigurisht në bashkëpunim dhe në koordinim me aktorë tjerë që janë punëdhënësit dhe sindikatët. Okej, faleminderit. Bona, full time, part time, kryesisht të rinë të drejtë call centerave, duket sikur nuk kanë alternativë tjetër. Po sigurisht të rinë drejtë call centerave, sepse po që sot i bëjmë një radiografi tregu të punësimit në Shqipëri në vitet e fundit kryesisht, ajo që vjet re është fakti që gjithmonë më shumë kanë munguar hapja e vendeve të punës dhe nuk e them vetëm unë, e thotë edhe Banka e Shqipërisë. Sa do që është hapur në i vënd të këtu pune, prap rritja e punësimit ka qenë me ritme të jo të kënaqshme, jo të parashikuara. Kur thuhet me ritme më të kënaqshme, sepse kundrejt premtimit bërë nga qeveria, 300.000 vende pune apo 200.000 të mandatit të dytë, me këtë krahason apo? Sigurisht, me pritshmëritë, gjithmonë me të pritshmëritë. Tjetër që unë do doja të theksoja është fakti që sipas Bankës Botërore, se më pëlqen shumë që t'i referojmë këtyre institucioneve financiare ndërkombëtare, sepse janë besueshme, 20% e popullsisë shqiptare punojnë part-time. Që do të thotë? Në gjithë botën studentët punojnë part-time. Në munges, po pra. Në gjithë botën studentët punojnë part-time. Po, është e vërtet kjo, në gjithë botën, por në shifra referuese makro, ku janë marrë në shqyrtim vendet e Ballkanit Perëndimor dhe vendet e Europës Juglindore, mbas nesh ishte Bosnia-Hercegovina me 11% të totalit të punësimit part-time, ndërsa Shqipëria kishte shifrë më të lartë. Pra, sërish Shqipëria ndjek top listën e vendeve që jo vetëm kanë munges të hapjes së vendeve të punës, por nga ana tjetër kanë edhe punësim part-time, që do të thotë një kryefamiljar nuk ka
një vend të qëndrueshëm pune dhe sistemohet part-time. Sigurisht pagesat part-time janë diçka, por nuk janë gjithçka për të jetuar. Që tregon një situatë negative. Jo, unë nuk e shoh në kënd vështrimin. Jo, të lutem se je duke më paraqykuar. Unë nuk e shoh, u shqyrozot. Se nga të hiki nga Shqipëria më mirë që është tu part-time, se diçka do konsumoj këtu brenda dhe do të kontribuojë në ekonominë vendase sepse prodhohet dhe do të ketë konsum. Por 20% është një shifër, unë e mora krahasuse këtë, nuk e thash se është në Shqipëri kjo, e mora krahasuse dhe unë shqetësohem si politik bërje, duhet shqetësohem përse në Shqipëri janë 20% të punësuar part-time dhe në vendet të tjera ka një punë të qëndrueshme dhe këtu ta vëtheksin unë, e shoh dhe si avantazhuese dhe dizavantazhuese, ama qeveria, në qoftë se unë dhe ti si ekspert, unë si gazetare e shohin si avantazhuese, që të paktën 20% e kanë gjetur një vend part-time dhe marrin diçka që në shtëpi, por nga ana tjetër qeveria duhet të shqetësohet se nuk e ka një vend të qëndrueshëm pune. Refuzojnë vendet e punës. Unë po i vi në ndihmë politik bërjes, po i them, ke 20% popullsisë, 20% të familjarëve kanë punën pa qëndrueshme, do të hikin edhe këta. Tani ata ngrënë të shqetësim, a ja vlen ta ngrënë të shqetësim, po sigurisht ja vlen ta ndaj edhe me publikun. Okej, Kosta. Këshirë, është një fakt, por nuk është detyrimisht shqetësim. Nuk e kam politizuar, se po ta politizoja do të shkoja edhe më tutje. Po i lëmë me kaq. Po i lëmë me politizim, sepse 20%, ky 20% që punojnë part-time, kjo tregon ka edhe ku është elementi racional. Këtu janë një numër i madh studentësh, të cilën ndjekin universitetet private, që kanë kosto studimesh dhe kanë filluar tani që të mos i mbajnë prindrit, të mos ndjekin universitetet private në shtëpinë të prindërve. A ke një studim se sa përqind e tyre janë grup mosha nga 15 apo nga 18 deri në moshën 35 vjeç që dalin jetë? Të lutem, nuk paketi këtë, ma jep, ku e ke? Do të ishe me raport në dorë sot që ta thuash të gjërë. Jo, absolutisht, po ti nuk mund të thuash këtu. Do me thënë që ta interpretosh raportin e bankës botërore, i cili në vlerë absolute ty të evidenton 20% part-time, ti njene e thua janë student. Shumica e të punësojë part-time janë moshtëre. Janë në moshtëre. Kryesisht janë të punësuar. Edhe diku është problemi. Këtu është problemi që puna part-time duhet të rregulluar ligjërisht, por që duhet krijuar kushte pune, që duhet respektohet orari punës, që duhet bëhet pagesë punës, që duhet një kontribut nga tjera tjera, ka emisionit të pa drejtat e punëtorëve, sepse për këto s'po flasim në Aurora. Ne po ta gjejmë të kemi njerëz që bëjnë 2-3 punë dhe part-time. Folëm dyamisht se mund të rikthehemi vazhdimisht aty. Pjesë e sistemit. Okej, zoti Nikollaj. Dhe që nuk është pjesë e sistemit, dhe që ka deficite në trajtimin institucional. Po janë disa të dhëna të punës part-time dhe këto janë të dhëna për të ardhur në ndihmë statistikave. Ka tre shpjegime. Spari është, do të pranojmë që tregu i punës në Shqipëri është liberal, s'dyti është edhe informal, dhe streti që është pjesa dominuese e këtij 20% janë të rinj e shkolluar, të cilët punojnë me programe kompjuterike apo në call center të tjera. Nuk duhet na shqetësojë ne si shoqëri, besoj nuk duhet na shqetësojë shumë sepse është një ardhur e momentit, emergjencës që i krijohet ekonomisë, pasi sot në Serbi janë rreth 40 apo 48% të rinj që punojnë me programe kompjuterike në Amerikë, në Indonezi, gjithanë. Kështu që qeveria duhet të favorizojë jo punën part-time, por duhet të favorizojë ai tani ka drejtën thotë argumentin e vet apo jo. Duke bërë një dakor, pra po ka drejtën që të argumentin e tij kolës. Zonja Mishti ta përfundoi që janë 20%, po nuk duhet na tremi për momentin. Normalisht që në të ardhmen kjo duhet të reduktohet. Absolutisht nuk duhet na trembi për momentin, për sa kohë që kemi punë. Pra këta kemi persona, individ që janë të rinj, që është shumë e rëndësishme që janë të rinj, që po futen në botën e punës dhe që po punësohen dhe që po lehtësojnë barën familjare ose barën personale të jetës së tyre. Dhe që të nisim dhe të nisim pikërisht, do me thënë të bëjmë të ndarjen e kulturës që një të ri duhet ta mbaj familja. Pikërisht kjo e para njërë që ndihmon në këtë gjë, që kemi ca të rinj të cilët po mbajnë, jo vetëm që po mbajnë veten e tyre, po në sektorin call center, të cilin unë e flas pak me siguri sepse e kam lëvruar për një vit të tërë, ata mbajnë dhe lehtësojnë një barë të madhe dhe të shpenzimeve familjare. Dhe përveç kësaj,
do me thënë, e rëndësishme është se si në këtë sektor, apo në këtë sektor që prodhon punësim, a respektojnë apo nuk respektojnë të drejtat e punës, po që kjo është një çështje që duhet të shtrihet në të gjithë sektorët pastaj. Okej. Zonja Çaushi, janë kryesisht krye familjar ata që vinë, ju ofrohet punë part-time nga biznesi, ju ofrohet punë full-time, si është situata? Ka oferta nga më të ndryshmet, kryesisht janë full-time, po ka edhe oferta part-time, varet nga ofertuesit, siç janë rastet e call centeret që mund të kenë edhe raste të tilla. Janë kryesisht dhe të rinj, të cilët vinë? Po kemi dhe të rinj, megjithatë një nga target tona ose objektivat tonë është që këtë vit të shtojmë numrin e të rive të regjistruar si punëkërkues të papunë aty, me qëllim promovimin edhe punësimin e tyre. Vinë zakonisht në qendrat e punësimit në Tiranë, në Durrës, në Vlorë, pra në letemi në qytetet e mëdha, çfarë ndodh në zonat periferike? Me të kryesisht në qytetet e vogla. 36 zyra pune të vendosura në përgjithsisht në gjithë qytetet e Shqipërisë, 12 zyra rajonale. Sigurisht qasja për të afruar një çik zonave rurale është pak më e vështirë, kështu që do një punë një ekstra do të thoja përpjekje për t'i arritur ata. Kastrot, jemi në minutat e fundit. Çfarë duhet bërë për rritjen e produktivitetit dhe rrjedhimisht pastaj të kemi edhe rritje pagash edhe përmirësim të jetesës? Për rritje e produktivitetit unë mendoj që ka nevojë për një analizë sektoriale. Pra, dhe të dhënat që boton një stati, unë mendoj që Shërbimi Kombëtar i Punësimit, por dhe institucionet e tjera qeverisë duhet të shërbejë si ushqim për të bërë një analizë politikash, dhe mendoj që ka nevojë për një analizë të thelluar të tendencave të zhvillimit ekonomik dhe të krijimit të vendeve të punës, dhe cilët janë sektorët ekonomik që ka potenciale për të krijuar vende pune, për të kombinuar hapjen e vendeve të punës me rritjen e produktivitetit dhe për kombinuar pastaj të tre faktorët që sjellin rritjen e produktivitetit, edhe investimet pra në asete, edhe rritjen e përmirësimin teknologjik, por edhe atë që u fol gjithsesi këtu kualifikimin e forcës së punës. Do doja në lidhje të fundit me zotin Nikolaj. Zoti Nikolaj, pas sa ditësh është edhe 1 maj, cilat do të jenë qëndrimet e sindikatës drejtuar qeverisë, nëse do të bëni 3 kërkesat kryesore? Normalisht ashtu si gjithë botën, sindikatat artikulojnë në këtë datë kërkesat e tyre dhe Konfederata e Sindikatave të ushtari pa njohur do të grumbullohet një protestë për të artikuluar qeverisë shqiptare për këtë kërkesat e saj, për sa i përket problemit të pagave, të pensioneve, të punës dinjitoze, për sa i përket luftës ndaj informalitetit dhe tjera. Ndërsa për sa i përket problemit që diskutuam sonte, unë mendoj që nëse ne nuk do t'i motivojmë financiarisht dhe t'i kualifikojmë profesionalisht, absolutisht do të kemi një treg pune të rregulluar dhe fleksibël. Vetëm nëse ne i motivojmë financiarisht punëtorët dhe i kualifikojmë profesionalisht, atëherë sigurisht do të kemi një treg të rregulluar dhe do të kemi dhe produktivitet në punë nga ata. Një lidhje të fundit me zotin Zekja. Flori, çfarë ndihmë do donit konkretisht ju në industrinë tuaj që të rrisni letemi edhe nivelin e punësimit, por rrjedhimisht edhe fondet për kualifikimin dhe trajnimin e punonjësve tuaj, por edhe pagat, pasi në finale secili punon për pagë? Desha të bëj një sqarim që nuk e ndoshta e bëna gabim në fillim. Unë fola për pagën neto, sepse po të marrim edhe kontributet. Neto pra të përjashtuar nga taksat, le të themi. Po pra, po të marrë nga taksat, shkojnë edhe 100.000 lekë të tjera, normalisht ma shumë. Po që paguen po nga punëdhënësi. Ne kërkojmë që të vazhdojt me programe afatgjata përsa i përket formimit profesional dhe një luft të pa e për kundra informalitetet dhe mos deklarimit të rrallë të pagave që qojnë në këto opinion, i cili shifet gjithandej në media dhe të shkruar dhe në media të elektronike, që biznesi fason të regohet si një biznes mjaft diskriminues dhe mjaft poshtrues për punëtorët. Kështu që këto janë ato që unë desha të them. Faleminderit. Zonja Mjeshtre? Unë do doja me që nëse kam rastin që të pari këto çështjet e punës dhe çështja e punës dhe kjo agenda e punës denjë të vendoset më në fund në vëmendje të interesit publik. Jo vetëm të vëmendjes publike, po dhe të interesit publik. Sepse deri më sot me puna e denjë përfshin standardet e punësimin, standardet e punës, drejtat e punëtorëve, kushte më të mira, pagë më të mirë, absolutisht, gjitha këto.
Paga që është kryesorja dhe kushtet e punës që është dhe pastaj dhe perceptimi. Janë dy perceptimi. Është perceptimi i fitimit ekonomik dhe perceptimi i kushteve i mënyrës si trajtohen punëtorët në vendin e punës. Pra duhet folur më shumë për këtë çështje. Valbona. Do ndalisha në 2 pika kryesore për ta sjellë dhe për ta ndarë edhe me politikbërin dhe qeverin kryesisht, është lufta ndaj informalitetit, e cila është tetë e lartë në tregun e punësimit, është një ndër kushtet që është vendosur qeverisë shqiptare për të marrë statusin e vendit kandidat për Bashkimin Evropian dhe për çelur negociatat me BE-n. Pra, lufta ndaj informalitetit duhet të përshkallëzohet dhe duhet të jetë serioze. Nga ana tjetër, duhet të rishikohet bara fiskale, sepse bara fiskale më pas ndikon në numrin e vendeve të punës dhe rritjen e bara fiskale nuk kupton të uljen e taksave. Po, uljen e taksave, pra. Sepse në 4 vjet, bara fiskale është ulja e taksave. Domethënë, çdo vit fiskal ne shohim kur buxhetojmë, kur duam të buxhetojmë zërat, qeveria shef se ku e ka hapësirën. Qeveria edhe pushteti lokal, ku e ka hapësirën që të mund të rrisë në taks. Nuk e kupton, do të mendoj një herë që përpara se të rrisë një taks dhe ta çojë në buxhetin e shtetit, duhet kuptoj që ajo taks mund të ndikojë indirekt tek mbyllja e vendeve të punës. Pra, nxjerrja në skemën asistencë sociale të familjeve. Kështu që ulja e barës fiskale, lufta ndaj informalitetit. Çaushi, domethënë nxjerrin nga puna, nga skema, ju ofrojnë punë, por nuk është se nuk integrohesh kollaj në tregun e punës nëse del nga tregu i punës. Prandaj bara fiskale do të rishikuar, por dhe lufta ndaj informalitetit do të mund të sjellin kushte të tjera të standardizimit të tregut punës në vend. Zonja Çaushi. Një apel të fundit për gjithë ata cilët kërkojnë punë, por ndoshta nuk ju besojnë zyrave tuaja, ndoshta janë, le të themi që bëjnë pjesë në atë kategorinë e të papunëve dekurajuar, që teleshikuesit ta kuptojnë që kanë shumë vite papunuar. Punësimi është një proces shumë dimensional dhe do një përpjekje nga të gjitha krahët. Edhe nga ana e punëdhënësve, ne duhet jemi ne si Shërbim Kombëtar Punësimi, jemi duke u treguar të vëmendshëm për të kuptuar të gjithë kriteret edhe të gjithë ato kërkesat e punëdhënësve. Nga ana tjetër të punojmë me punëkërkuesit për t'i afruar drejt tregut të punës dhe një krah tjetër do jetë i fuqishëm edhe kualifikimi dhe formimi profesional për t'i bërë të mundur të tre këto element të koordinohen me njëri tjetrin për të rritur rezultatin e punësimit në fund edhe të pagave dhe gjithë. Faleminderit gjithë panelistëve, faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët në debatin e sotëm në Ekopolitik për sa i përket kushteve të punës në Shqipëri, nivelit të pagave, por padyshim edhe produktivitetit të punonjësve shqiptar, por edhe ekonomisë. Pas disa ditësh është 1 maj dhe ne diskutuam pikërisht në kuadrin e kësaj dite të punëtorëve edhe emisionin e sotëm. Do të falenderoj të ftuarit e mi mbrëmjen e sotme, zotin Bariaba, zonjën Çaushi, zonin Mjeshtri, kolegën time Valbona Mezini, njëkohësisht edhe 2 të ftuarit që kisha në një studio paralele në televizionin Ora News. Florian Zekian nga Industria Fason dhe Kol Nikolaj nga sindikatat. Ju rikujtoj ritransmetimin e Ekopolitik nesër në Channel 1 në orën 13, po ditën e nesërme në televizionin Ora News në orën 14. Bashkë jemi sërish javën e ardhshme në Ekopolitik të premte në 21. Natën e mirë miq.